Përshëndetje dhe mirëmbrëma miq PCN-mi në këtë hapësirë sportive, e dyta për këtë sezon. Ndalemi të flasim në skanë Ervim çdo të diel dhe të mërkur. Natyrisht Mesjava na jep komoditetin për sa kohë futbolli është në pit stop, sepse do të ketë dhe të mërkura dhe Mesjava që do të ketë ndeshje kampionati apo dhe kupe, por na jep mundësinë për trajtuar tematikat ndryshme dhe tema që referohen vetëm futbollit, por edhe ndërsi e curisë së skuadrave. Do të ndalemi sot në një mix temash. Do të fillimisht duke parë edhe reformatimin e pak skuadrave kryesore që tentojnë, pak do ndalemi tek fenomeni Egnatia, po do t'i japim minutazh edhe pjesës së një reforme të ndërmarrë nga Federata Shqiptare e Futbollit në lidhje me futbollin e moshave. Futbollin e trimve, çka ka provokuar pak nejsi, natyrisht reformat në tërsi janë të dhimbshme, po një reformë e tillë ka provokuar pak nejsi në ato skuadra të cilat nuk janë klasifikuar për të qenë pjesë superiore, por do të ndalemi gjatë në këtë temë, pasi të kemi zauruar e pjesën e parë, ku do të ndalemi me profesor doktor Abdulkurio, antar i Komitetit Ekzekutiv. Profesor, përshëndetje. Faleminderit për prezencën në studio, antar i Komitetit Ekzekutiv pranë Federatës Shqiptare të Futbollit, pedagog pranë Universitetit Sporteve Tirana. Suleman Starova, mimbrëma. Mimbrëma Starova, prezencën në studio. Nevil Dede, mimbrëma Nevil. Art Behari, gjendet afër e partit Shara. Mimbrëma Behari, në pozicionin e Pano Gjigjos, që nuk e kemi sot për një angazhim ndërkombëtar. Ermal Tahiri, përshëndet Ermal, pjesë e formacionit skanër, mimbrëma. Dhe kemi dhe Ndriçim Shtupinën, ish lojtari Egnatia, tashmë në rolin e drejtorit sportiv të Egnatia. Egnatia që mund konsiderohet një nga risit e këti sezoni, sepse është një kundërshtar që duhet marrë me shumë kujdes dhe sinjalet i dhanë në ndeshjen e parë. Shtupina? Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Kampionati, shkurt fillimisht një kampionat i cili do ta luani deri në minutën e fundit me mundësitë që keni. Besoj që po, sepse duke parë skuadrat nuk kanë diferencë më nga njëra tjetra. Unë e kam shprehur edhe disa kohë më përpara që unë kam besim të kjo skuadër, por gjithsesi duhet rrimë kam tokë dhe t'i marrim neshit me radhë. Kjo. Për të ndetur në këmë tokë dhe për t'i parë neshjet me radhë, do të ndalemi gjatë për të folur se çfarë ndodh. Një kampionat i nisur, profesor, kemi punë me ju për reformën e futbollit të rinjve, por për kampionatin, një kampionat i cili i dha sinjalet javën e parë që nuk janë gjërat ashtu siç lexohen në letër. Është vërtet kjo që thoni juve, kishte dyshime për skuadrat, domethënë që mund t'i themi pa eksperiencë superiore, por ndeshjet e para tregun që gara do të jetë fort dhe do të jetë cilësore deri në fund. Cilësore deri në fund, dhe kjo dhe sinjalet i dha qoftë Erzeni Vllaznia apo dhe sfidat i vëkryes kryesisht edhe surpriza e Vllaznis me Erzenin, një skuadër e ardhur nga kategoria e parë. Kjo për ta parë mirë, ne do të ndalemi, do flasim fillimisht. Shkojmë ndjekim një insert për lëvizjet më të fundit, merkato është deri në datën 31 gusht e mëtej stop do të provohet deri në janar se ç'do të ndodhë. Një insert shumë i shkurtër, më të i vjojmë me të ftuarit. Vim në studio, prekim pak edhe këto lëvizjet e fundit. Tirana u, le të themi, shtoja arkën e vil, por zbrazi fushën. Jo, do të thoja që duhet të parë afrimet. Nuk është se dhanë sinjalet të këqija përse për këtë javës parë për balles në Kuksin. Shpërdruan shumë, po edhe kryon shumë. Gjithsesi çdo gjë është për të parë. Në fund fare, në një kampionat si yni, ku treguin është i ngusht, në kuptimin, jo të keqë të fjales, për i ngusht, më thënë, ka pak apsira për të lëvizur, për të shqit, për të ble lojtarë, në kuptimin pozitiv të fjales, atëre, tregu kryesor i joni për të furnizuar me financa apo për të lëshuar letar, është jashtë Shqipërisë. Dhe besoj tre letar brenda një sezoni, Tirana për mua sportivisht, apo edhe në projektin sportiv, apo edhe plan financiar, është sukses. Se si do zëvëndësohen, janë treguar inteligent në përzjedhjet apo zëvëndësimet e pozicionet, kjo është për të parë, sepse
duhet të shohim, jo duhet të shohim, por duhet marrim parasysh do përkthehet në rezultat përsëri apo jo, nëse përkthehet përsëri në rezultat. Ti e shikon më, ti e shikon më agresive apo mbetesh te kjo për tu parë? E shikon më agresive apo më të dobësuar Tiranën? Jo, për mua Tirana është aty një nga konkurrentët kryesor. Është fillim, është fillimi, nuk konkurrentët e shitën do të nota që themi që është realisht apo jo. Të mirë kuptoj. Një nga konkurrentët 6 javë. Duhet të kaluar 6 javë atje për të pritur. Ermal ka ikur Seferi, Totre, Tolis fundmi, okay. Klubi është gjë e mirë, në fakt, shqyrë që janë këto oferta, klubi, okay, ka patur ato frimarit e veta, por, ndoshta dhimbja e kokës është për Gesin, por është për tu parë. Unë mendoj që lëvizit e shumë të atë gjithë lojtarëve që bëhen, apo shitjet që mund të bëhen një ekip, duhet të kenë një plan. Në qoftë se ekipi Tiranës kërkon që tjetë lartë në një nivel më lartë se ekipet e tjera, duke pasur këto lojtarë, për mendimin tim duhet i mante. Nuk e di se si është buxheti, nuk e di se si janë financat e klubit, por nuk mund gjesh lojtar që ka shënuar 19 gola si Seferi në kampionatin ton shqiptar. Pavarësisht se çfarë lojtar që mund sjellësh ti. Ky është mendimi im. Ka nikur 3 lojtar apo 4 lojtar të qendrës. Po të shohim gjitha ndeshjet që bëri Tirana, duke filluar nga Champions League deri tek ndeshja tjetër që ishte për në Evropë. Mungesa Xhallarit dhe Tollit solli një rrëmuj shumë të madhe dhe jo përqendrim të ekipit Tiranës për të kaluar turnin, që duhet për mendimin tim të ishin gjithë lojtarët. Bëj llogari të shi që kanë ikë 3-4 lojtarë të tjerë nga ekipi Tiranës, edhe ne mund të themi që vështirësia, Nevili tha 6 ndeshje. Unë them sa do ta plotësojnë këtë boshllik këto ekipi Tiranës të këtyre lojtarëve që për mendimin tim kanë qenë promotorët e Tiranës për dalë kampion. Kjo u pa në kupat, është për të parë tash në ndeshjet e kampionatit shqiptar. Por që të bësh një ekip, gjithmonë në mentalitet duhet të kesh të mbash gjithmonë atë grupin që ke dhe gjithmonë duhet shtosh. Të vjen vetë koha për të shitje, vjen vetë koha për të kaluar lojtarë. Që nuk duhet të simasteje në Simbrën, nuk duhet të kishin lëvizur. Për mendimin tim jo. Për mendimin tim jo. Ermali ka të drejtë, domethënë në dështimin sportiv, Tirana do të kalonte një tur me rivalet që kishte. Dhe këtu nuk e kundërshton dot njëri. Pra dështimi sportiv i rezultatit për sa i përket në Europë, në Champions League, në Europa League apo në Conference League, këtu mund të pranohet. Por për mua është sukses financiar. Mendosh që Seferi ka kontribuar për Tiranën një vit e gjysë dhe minimalisht do të thoja sikur shifra normale 10.000 apo 12.000 në muaj, her 18 muaj llogaritë 200. Ai ka kontribuar, ka dhënë një kampionat Tiranës, e Tirana minimalisht ka marrë 400, do të thonë 200 plus. Ka bërë një sukses, ka edhe 200 plus. S'ka bërë sukses në Europë që mund të përkthej 3 milion euro apo 2 milion euro apo 4 milion euro, është histori tjetër. Totrën, nëse ka pas rrogën më shumë se 7.000 euro. Dhe Tirana brenda një sezoni del kampion dhe është 300.000 euro, prapë është sukses financiar. A dështim sportiv në kupat e Evropës, okay, mund ta pranojmë, por në fund fare për mua Tirana ka dalë me fitim. Ka dalë kampion, ka shit 3 lojtar, kjo është dhe financiarisht ka fituar para. Ka fituar para. Starova. Tirana vjet me këtë vit është për tu parë, minimalisht duhen 6 javë theksoj Nevili, tashmë çfarë do të ndodhi, e larguar 3 lojtar. Okay, kanë ardhur pak a shumë, janë plotësuar e partet, por është më e zbehur, apo juve, kryesisht teknik, ju privohet flisni deri sa të shikoni realisht pasqyrën e plot taktike të skuadrës. Duke fillu nga fundi, kjo që sa po thatë dhe konfirmojë dhe në vili dhe gjithë jemi të koshjen, që ne do të, me siguri që do të klasim më ndryshe, duke pas këtë avantaj, kemi 5-6 javë, apo jo. Por, duke u këthy Tiranës, unë i qëndroj asaj që kam thënë më para, nuk e konsideroj dështim Tiranën, edhe pse kam thënë se qanë mund bënde më tepër, apo jo, ju kujtohet, mund të kishtë një plan bën, kushtet e kujdesit financave, për të marrë lojtarë qësorë, ka vështirësinë e vetë, do shumë kohë, do më thënë janë ato që i kam në përgjithësi futbolë shqiptarë, që skuadrat e elitës që pregatite më përfajsu në Europë, e kanë që du t'i filloj më përpara këtë gjë, për dhjetë që me këto lojë financa që kemi ne është të vështirë. Është të vështirë dhe ka tregu koha, ka 10 vetë që ka tregu koha që nuk po del një që duke u rritë financat, bëjnë diçka tjetër. Pra e legjitimon lëvizjen? Atëre, për lëvizjen, Tirana që hyke klubet e sukseshme që
tarktosh, do më thëmë, gati baras me performansën e Europë, me shqitet e këtyre të lojtarëve, është një arritje, edhe në qovë se vazhdojtë me këto ritme, sigurisht që po punohet shumë mirë. Unë këtë Tirana shof që ka ardhë Albano Aleksi, ka ardhë Asani, që dha sinjale shumë mirë në ndeshjen e parë. Kallaku? Kallaku po e po, që në qovë se manë këto ritme. Vetëm Kallaku duhet dimë ose të saksojmë edhe për vete, për vete për njërëzit. Është pronë e Tiranës, apo është vazhdojmë pronë e Kroatëve, Lokomotivës Zagreb? Unë kam idenë që është pronë e Tiranës. Oke. Kjo është sukses që është pronë e Tiranës. Kjo është sukses e Tiranës. Kjo është do e rritë a përcende... Edhe ardhja e Hiles, këshu që vlem për të pa, a i që do të zëvëndsoj Gorshenusin e Tiranës, një letarë që ka pas pesh në vetë në ekip, po kur krason legët që i merë Seferit klubi që arkton dhe është afru nga një figure futbolit shqiptar, Sali ka afru një alternativ në vend Seferit që unë them që është vështirë të gaboj, sepse a ju e ka afru, edhe për drejsa klubi është okej me këtë, them që edhe kjo do tjetë një forcë që do të ndimoj dhe... Unë do thëja diçka ndryshe. Se ka marru dhe këtë të them edhe këtë njërim dhe pak. Jo, për të ashtu, këtu nuk është debat, është për më shumë për bashkëbisedim. Këtë jashtu, po. Pyetja ishte që të jam dhe një shkas tjetër. Pyetja është kjo, që në momentin që ti kalon një turnë apo kalon dy turnë, duke majtë këto lojtarë që i kjede, duke shtuar e 3-4 lojtarë tjerë, i bije që ti të kalosh dhe të marrësh 1 milion apo 2 milion apo 3 milion euro. Nuk ka nevoj që ti ekipi këj Seferit shkoj për 400 euro atje, ku mund t'ja apështi këtu, sepse ku nëzjerë ti 2 milion apo 3 milion, s'ke nevoj të ashesësh lojtarë. Eshet në kupat e më mbrapa, mund t'ashesësh 1 milion. Kjo dhe nuk kapemi për të kapur atë që është më e madhja. Në qofë se ka pas sukses Skënderbeu, është kjo që ka pas Skënderbeu. Nuk është debat, vazhdo. Do me thëmë që jam dakord parimisht, por duhet i kthejmë më mrapa, sepse kur je në kushtet që jemi tashi, ke edhe një penges që ose feri, që zdo tjetë i lumëtur, po të vazhdoj që ti hike kjo loj, se nuk i djetë vitin tjetër e kamë të oferta për jo. Kështu që vëshqësit janë fillimit për të marrit me eliminu këtë gjë që ti marrë këto që ke edhe që do bishtepër për të hecë më lartë. Pra ne thashtë që parimisht jem dakord, por është shumë vështirë për të realizu. Po. Sepse e përsëri së të lojtarë me zje presin edhe kemi pas dhe rastet tjera kur lojtari ka qenë pak i vëndu për të largu. Në këtë studio në diskutum. Tirana, ne diskutum Tirana, Partizani, Teuta, gjithë ekipet që kanë dalë kampion, duhet kishim bërë këtë punë, dhe sot do ishin atë, në qoftë ka qenë një sukses i Skënderbeut, ka qenë këtë, unë majmënd Saljanin, që sot është zëvën sreneri komtares, e majmënd që kishte ofert nga Izraeli, hynë në grupe, dhe i tha, sa tjep të Izraeli, 20.000 ja punë, në rrinë shpitate. Kjo është procesi që duhet kemi me shqipëri, për të rritë cilësin dhe për të kalu grupet në për eliminatorët, dhe mos kalujem me një grupë, si që kalujem të shqipë. Metodikisht, dhe në kushte ideale është kështu si thotë Ermani. Por, unë them që Tirana, bashkojmë me Nevilin në faktin që Tirana, jo vetëm e sukseshme në aspektin ekonomikë, por për mua ka punuar me logari edhe në aspektin e lojtarve që ka afruar. Të paktën, deri tani, sa kemi konstatuar ne, në rolet. Sepse po të bëjmë logari. Ka ikur Seferi, ka ardhur Asani dhe Monteiro. Ka ikur Totre, ka ardhur Kallaku. Pasaj Aleksi duket sikur ka një dy vjetë që luan të Tiranë. Ka ikë Toli, ka ardhur Aleksi. Kështu që edhe në logikën... Ma prej Ermani, është fut... Edhe ti ma prej mua, dhe shë. Po, ma falis, sepse me që ndole këtu, mos të të njeri hatri kur them që vazhdon konkurenca në qendrë, se të përgjën e Shakupësit, ka një konkurencë në Kraun e Majtë, se kemi edhe për Gjonin edhe Ismail Gecin, ka i konkurencë me Sfushe, të deshën e do. Kështu që, jo vetëm në logikë ekonomika, po edhe në logikë sportive, për mua është në ekuilibër Tirana. Kështu që atëre ngelet koha, për të pare curin e këture elementve që kanë ardhur, sa rendiment kanë, sigurisht duhet jemi pak të duruar. Pse kam një perceptim që është disa herë më dobët se sa një Tirana agresive vitit kaluar? Sepse shikon rishtas.
e shikon Rishtas. Nuk e bindur akoma, e par vetëm një ndeshje, e shikon Rishtas. Jo, nuk i referohem vetëm Kuksit. Jo, si referohem vetëm Kuksit, apertura është po. Ndoshta ndihesh keq që ka ikë Seferi. E lidhem, edhe me atë që Dermalin, vështirë të gjej një lojtar si Seferi, domethënë. Po, ma mos harojmë një faktin tjetër që Seferi nëse nuk do të ikte tani, po, sepse Seferi kanë bashkëvepruar me njëri tjetrin, që t'i shërbenin njëri tjetrin dhe Seferi më do mendja këtë ka pasur afatin e fundit për t'i ikur jashtë erit. Dhe prishur dhe gjeometria që the, është prishur dhe gjeometria që the. Jo, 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 edhe, largimin edhe e totres. Për rifreskim kujtese, po. Mbaj mend, ne kemi qenë shumica, kemi qenë po në skanër. Dhe kam thënë, katër fantastik të Tiranës, jo se u kujtohet. Po pra treshja gjeometrika e mes fushës? Jo, jo. Për katër... Në ko, jo në këtë kampionat që të fitoj Tiranë, kampionat e kaluar, që do më thënë, që fitoj. Në 2019. Me Egbon? Po. Aha. Ka të fantastiket që ishte Torasa, Kobina... Ngo? Ngo edhe Kale. Kale. Po. Vitin tjetër nuk bën atë sukses. Në momente që s'bën sukses, nuk fitoj asë një kokër leku Tiranë nga atë katër. E kuptoj. Mori pak para, vetëm nga Kobina, dhe ato nuk dhjen... Pa, nuk u dhanë momentin e duar. Po, ky pra është... Më të tani, ti tani se feje, ne përdore një vit e gjys, i more parat, doli kampion, ne shfrytëzove ti në rregull. Jo, ne vit dakord, dakord në në sistem se ti do arri edhe i dalë. Jo, nuk ka problem. Medalja ari në aspektin e strategjisë klubit për merkaton, por tani do përballet sezoni. Dhe po them për këtë në raport me vjet çështja e për mua në atë kohë ishin më të fortë se këta që të tre që fituan të fundit. Se tolen gjithë u çmenën kur unë futa për herë të parë 6. Sepse ne tham vjet që ne tham vjet që ishte Xhixha Seferi dinamiti i sulmit superiores. Por Partizani nuk e mori totrën. Hë? Nuk e di jam gabim apo jo. Po, por tentoi Partizani nuk tim thonin dikur, po ja po që rezultoi para. Dhe unë kam thënë po këtu që lojtari para që do shihet nga Tirana do jetë totrë. Po, e ngacmoj pak me që e keni kundërshtar, po s'ka lidhje se me kundërshtarën e këtij javë është gjë tjetër, po Tirana e vitit kaluar ndriçimet dhe kjo Tiranë që është tani. Në fokusin tënd, me aq sa ty të lejohet si kundërshtar. Sa provokime. Jo, s'është provokim. Un kam një mendim që Tirana nuk do jetë aq e fortë sa vjet. Nuk do jetë aq e fortë. Jo, mendoj që edhe Xhixha do vuren këtë vit sepse i largu një partner në krah që ka Seferi, që ishte Seferi, sepse ishin dy lojtarë shumë të shpejtë në sulm, ku mbrojtja kundërshtare kishte shumë vështirësi për të marku, kurse tash Xhixha do markohet më kollaj. Do markohet me kollaj dhe... Xhixha ka marrë për sipër të bëj, ta bëj ai Seferin, edhe Xhixhën dhe Seferin. Ka marrë Xhixha nuk e bën sulmin. Në një mjem, është një mjem personal. Po nuk po llogarisim këtë që vjen, unë jo më. Pastaj mos harojmë po atë që afrui letar që ka pruj njëri që një mirë kampionatin edhe është do respektu, do ta presim, për ne themi. Presim se kush është. Starova fakti që e ka pru Sali, se e ka thënë 6 herë, nuk do të thotë që e ka pru. Po që e ka pru, ku nuk e marr konsiderat, nuk e marr konsiderat sepse ose more 8 herë do tani. Edhe këtë sta pranoj që është një njerëz që e njeh mirë kampionatin. Të sta pranoj. Po mos pranoj. Se ndjek pra kampionatin. Po çojmë tani gjën ato që referencat do nisim me na referencat. Referencat janë të tilla që janë, po referencat në fakt dhe pritshmërit janë për Hasanin, edhe në gjykimin tim, nuk janë. Isha Hasan tjetër në Kupa, do të pëlqeu me Kuksin. Tash çojmë, do ketë vazhdimsi apo jo? Edhe folën në superlative për Hasanit dhe pashin një lojtar tjetër. Edhe më kujtu dhe një intervjist e presidentin që do e shifnin kampionat. Edhe ai sinjal që pa e shofin. Mirë, pozitiv. Me gjitha të, gjdo gjë rëtullohet në vitë e fakti që duhet pritur t'i e the në kryet të 6 jave, por... Pa tjetër, duhet prit që kjo javë, besoj që me Ignatin, me pa që është e fort apo jo? Është e fort apo jo? Duhet aty të shohim edhe Ignatin sa e fortë është dhe Tiranën sa e fortë. Dhe në aksin tjetër Ardi. Sepse përballja realisht e mirë. Dhe në aksin tjetër si lvizin gjërat tek Partizani. Po Partizani fitoria e ndihmoi për të. E heqim pjesën e fitores, e heqim përgatitjen tim në kolaudim në skuadrës. I referohem ditë vetëm. Jo, është besoj se është plot skuadra, po tentohet për një qendërmbrojtës. Pra, është ende në 30 me 4. Po më tepër është investim për të ardhmen sesa një zgjidhje e emergjencave që mund të ketë. Mund të thuhet që është krijuar kolona qendrore. Boshti është krijuar. Aha. Dhe pak a shumë prandaje e se ka dhe fitoren sepse të fitosh të ndihmon gjithmonë fitosh, të shuan gjitha gjërat që mund të mos shkojnë ose kam pak vështirësi në të shkuar në skuadër. Dhe fitoria gjithmonë i sheshon këto dhe t'jep të ngrë moralin, jep 200% të asaj që ke dhe krijon atë që besim në skuadër, krijon respekt për fanellën, krijon feeling brenda skuadrës.
Kështu që përveç këtij qendrëmbrojtësi do të thosha që pjesa tjetër është e kolauduar. Është e kolauduar dhe edhe kjo më nuk vjen një qendrëmbrojtës që okay, tentohet për të ardhur për të luajtur titullar. Patjetër që se dëgjova një tek që është për investim për të ardhur. Po flitet për një nga një element i ri, sepse në ndërkohë me krijimin e skuadrës synuar që edhe të investohet në afatgjat, në kontrata afatgjate. Duke marrë edhe lojtarë të rinj brenda asaj për të krijuar një grup edhe për të ardhmen, jo vetëm për të konkuruar për kampion për këtë vit, por edhe për të krijuar bazat për një ekip, për një ecuri më sa më afatgjat. Vetëm e kolauduar jo, sepse ndryshimet e mëdha bëjnë punën vet, por edhe ardha me vonesë trajnerit, më thonë sa 9 ditë, 10 ditë, tash mund të jenë edhe më tepër. E kolauduar them në emra në raport me merkaton, nuk themi në mekanizma loje. Po mosh jam në drejt katër tani, nuk është më i ri. Që skuadra është shëndosh, skuadra premton. Po janë kërkim, sepse do të paguash pak kur nuk do të shkon një formacion nga viti ka duar. Kualidimi do thotë që trajneri ka të gjithë postet e dubluara, e kanë rregull. Në këtë aspekt të merkatos, në këtë aspekt të merkatos është rregull. Po do vuajnë për formacionin. Formacionin e ditë trajneri pastaj ai da zgjidhja ime më mirë. Po flasim ne, po i duhet pak kohë që ta kolaudoj, do e paguash atë diku nuk e trashëgon një skuadër nga viti që ka luajtur. Jo, një pyetje kot më shkon mend tani me që po diskutojmë për Horizon. Ky trajneri këtë skuadër ka gjetë bomë. Të ndërtuar si pozicione. Mund të ekzistojë mundësia që nëse ai thotë, "Ore, këta lojtarët nuk e zgjodhon?" Jo, trajneri ka marrë përsipër, nuk e kisha personalisht. Jo, më nuk e personalisht, po diskutojmë, nuk edhe unë s'e marr personalisht. Po them në ndjenjen time, trajneri e ka pranuar skuadrën, siç është e ka ndjekur dhe ka shprehur edhe kënaqësinë dhe besimin që ka te skuadra. Ashtu si skuadra ka shprehur besimin te e fituar në këto kohë që atë nuk e ka këtë mundësi që ai nesër ta fotë. Nga intervista e sotshme e Hotit që diku e lexova që ndjej një aromë ndryshe në skuadër, o di të shprehte kënaqësinë e të drejtuarit nga ky trajner. Unë vetëm këtë gjë ardhi më falë që ta them, vetëm këtë nuk edhe e kam si këshill ke këto futbollistët, të cilët nuk duhet ta bëjnë këtë kthesën kështu kaq të madhe, paktën do të thonë se ishte mirë dhe ai, po vazhdon mirë dhe ky. Përfitoj nga rasti ta them këtë gjë. Se nuk i kam dëruar gjithkohës, kam ja 30 vjet dhe kështu rastesh nuk i dëroj që sa vjen një trajner e harrojnë atë që ka kaluar dhe po kuaj jo, e di pse nuk e skemi pse e zgjerojm këtë temë këtu se ndoshta nuk e ka harruar Hoti atë trajner që ka kaluar. Por ama flet për të tashmen. Dhe ta nuk bën asnjë gabim. Si nuk është e tashme ajo. Ka 9 ditë karta në Erita që ka ardhur një atmosferë tjetër. Dashje pa dashje kjo, se mund ta ne. Jo më e mendon ti ashtu, po ai sepse jo, po unë mendoj pra se po kush do ta mendoj? Unë që e dëgjoj atë. Ai që është 9 ditë ka. Nuk e ka atë lloj, nuk e ka atë. Ma beson të vati se nuk e kam rast parë unë këtë rast. Unë përfitoj nga rasti ta them këtë gjë, që duhet të jem kujdesshëm që të vlerësojmë punën edhe trajnerët më pashën, nëse ne na rezultoj. Ka drejt pa, ka drejt. Ka drejt. Pse ka? Po i bëj pak servilin e. Kush Hoti? Po patjetër. Ska dhënë maksimumin ai për atë trajnerin tjetër për ta në mendje. Do të kemi pak respekt edhe për trajnerin. Edhe për trajnerin e mëparshëm. Po mirë. Tani po ndjej mirë, ai ishte i paaft. Domethënë ka gabu klubi, ky del mbi klubin. Ka shumë. Ai thjesht ka shprehur atë dëshirë. Edhe ti po ti tani, nuk është domar mendimin e tanishëm. Do të dashuroj atë. Po s'ka ndier më atmosferë më përpara. Nuk e thotin direkt, e lut kuptoj. S'ka pas klim. S'ka pas klim. Okej, lëndë. Kush është ai gjykon klubin? Po çfarë rëndësi më ka folë emër vetëm, s'ka pas klim. Nuk po gjykon klubin ai, s'ka pas klim. Edhe ne më ashtu ai që arrin këtë përfundim këtë po. Lojtar më është ky kush. S'ka të drejtë. Përfitu nga momenti me i thonë atë lojtarit. Klubi fare do i bërtista, edhe pak thotim mos folim ti më për zgjedhjet tona. Të mira të këqija të para mbrapa, s'do bëj historinë e klubit. Kur ka pas sukses, kur nuk ka pas. Jo, nuk e ke lexuar në vil atë. Nuk e kam lexuar, po marr shkas vetëm çfarë po thoni ju. Ndër të tjera është të besimit që kishte te grupi i formuar për të luftuar për titullin e kampion, shprehte edhe jo dakordsin, po të qenurit komod nën këtë trajner. Kaq e thjesht ishte. Po s'është korrekt. Mirë, do të bëjmë një shkëputje të vogël publicitare dhe vim pas pak. S'është korrekt se ishte po titullar. Mirë, kthehemi në studio. Pak minuta se do të shkojmë tek shtupina më tej në një hapësirë të gjatë me profesor Kuriun, por jo vetëm. E ndjekim pak edhe për ta dëgjuar se ka qenë një prononcim sot. Ardi e ka lexuar nëpër portale se okay, prononcimi përveç
anës mediatike televizive, natyrisht prindahet dhe publikohet në portale, e ndjekim pak Hotin realisht me zë dhe me figurë dhe kthehemi në studio. Okej. Okay. Për momentin më bëjnë me, është, nuk e keni shumë të vështirë me gjetë, se aty është, por fakt është që klima gjithsesi, shtupina, ti the, nuk është era e para, apo i takon një lojtari një situatë e tillë? Jo, në mendoj që duhet pak respekt edhe për trajnerët. Edhe për pararsin. Po, sepse nuk, është një trajner nuk punon keq. Thjesht mungojnë rezultatet, është diçka që nuk shkon edhe me ekipin, jo vetëm me trajnerin. Thjesht duhet pak respekt. Pak respekt. Nëse, nuk është se u atakua një kaluar, por, okej, okay, është pjesa se formës të gjukuar prej jush. Ju e ndoj që ne po flisim për Partizanin, ju luajtër për Partizanin. Pat një diçka, pavarësisht se si shkoi ndeshja, një Partizan që premton për një gardë sportive të ashpër deri në fund. Tash po flasim me një kundërshtar që e keni kaluar. Në fakt, natyra jeme është gjithmonë që unë të respektoj kundërshtarët, por gjithsesi tash që jam një rol tjetër, ndryshon çdo gjë. Por ne isha të regoj që ne jena superior që me këtë neshë me Partizanin. I ishte një neshë që ne dominume, kishim ritëm shumë më të lartë se Partizani, kishim raste shumë më shumë se Partizani, por fati si ishte me ne dhe në fakt unë si person nuk jam mërzit me këtë neshë, ja kam shprej edhe skuadrës, më erdhi kesh vetëm për djemë që nuk morën asë një pikë, se meritoshin të mërshin jo një pikë, po tre pikë, në fund e pranume rezultatin gjithë stafi, skuadra lujti futbol dhe të vazhdojnë me këtë ritëm. Për ta parë, mirë ndjekim Otin e kemi për momentin, e ndjekim dhe kthehemi pas pak. Po normalisht e me shënu një gol është gjithmonë mirë, po gjithmonë kur ja fillon kampionati edhe kur ja për atë momentin e rëndësishëm për ekipin është gjithmonë e mirë, se miqësore mund është me jep gola sa dush, po qa na vinë është në kampionat. Edhe ja kena fillu shumë mirë si vjet me kampionatin me një fitore rëndësishëm edhe shpesojmë që do vazhdojmë kështu. Po normalisht që edhe ka ardhë një profesor i ri që është të bu një punë shumë të mirë, po normalisht që i vynë edhe akoma ko për edhe neve mu përshtot me sistemin e ti. Kemi marrë edhe lejtarë cilësorë edhe tani që kanë ardhë jaftë e fundit edhe na vynë akoma ko me punu ma shumë edhe më përshtot si ekip, edhe tani mendoj që kemi mundësi çdo ekip në kampionat me mujtë. Po atë momentin kesh jashtë fushë edhe kur e parë që e pranoj topin, skuka edhe i thash vetit edhe Alban Hoxhës që ken gatë mi edhe Telushi, o qarë veç godit edhe futin rjetë edhe kënë emocion shumë të mdoja edhe të mira. Edhe po, o kënë sidomos loja parë shumë e rëndësishme edhe që fitum, edhe në ndimon si ekip me moral, me startu pozitiv, edhe shumë mirë që e kena fillu kështu, do shpesojmë që vazhdojmë kështu. Mirë. Ku është mungesa në respekt tuaj ndaj trajnerit? Jo, tash i ky. Sot është komplet intervistë. A se komplet? Se e bëm ne, e zgjatëm ne, nxorëm ne në konteksti. Por kjo është korrekte. Kjo është korrekte dhe s'kam se të pash as kjo është respekt. Kjo çfarë shohim këtu? Ju preferoni kësaj. Po kujt preferoni? Ju preferoni asaj Karis që tash unë që është tonë, se unë nuk e shpika. Ku e dëgjove ti se ke lexuar fare ti? Ne kam dëgjuar, dikun e kam dëgjuar, e kam dëgjuar dikun. E lexove si? E kam dëgjuar dikun. Ja, ku më shtet intervista është drejt, nuk ka ne. Kjo është korrekte, zot. Korrekt. Po kjo është korrekte vërteta? Po s'është kjo ose ka tjera? Okej. Se ka tjetër. Kjo mos vazhdojmë ka trukim, do të vini, nuk ka trukim, megjithatë. Regjia ose Çarçani ka vënë trukim intervistë. Çarçani bëri kazo, kupton? Unë thash vetëm një gjë, ose bëra kazo, unë nxora me zë dhe me figurë, megjithatë, okej. Fakt është që janë gjëra të vogla që gjithsesi edhe po morën një mesazh. Ta po në mërdhat mund të jeni apo jo Blesta Starova, domethënë se pamundur. Edhe po morën një mesazh sensibilizues nga studio, nuk bën keq, nuk është se krijojmë në një ndonjë plagë të madhe. Ndalemi pak tek fenomeni Egnatia. Egnatia, një emër i cili ka investuar shumë këtë vit, presidenti i klubit, zoti Demrozi, ka deklaruar gati një muaj për para, po për këtë studio që objektivi është kupat e Europës. Por, ndryqim, tani hapësira është për të folur ti,
është një malore shumë e vështirë, sepse Kupat e Europës do të thotë këtë heqim. Shiko, duke marrë parasysh edhe sezonin e kaluar, skuadra në fillim hini me pretendime, por gradualisht meti mrapa. Dhe investimet u bën këtë vit që skuadra të jetë akoma më mirë se vjet, por gradualisht duke pasur blemet që bëme, ne menduam që pretendojmë diçka më shumë. Dhe ideja e jemi edhe stafit gjithë bashkë me presidentin ishte që ekipi të ndërtohet për Europë. Dhe e sigurt është që ekipi është shumë më fort se vjet. Për këtë jam shumë i bindur dhe këtë s'më largon kërkush mendimin. Dhe ideja jeme ka qenë që mos të fusim frymë në skuadrë që do luajnë për mjetes. Sepse skuadra nuk është për mjetes. Skuadra ka potencial tjetër. Jo, natyrisht me një mal me blerje. Nuk mund të skuadrat paraqitem që s'ka problem, hupni 1-2-3 neshe ju se ne do pështojmë kategorinë, nuk do bim kategorinë. Kjo nuk më pëlqen. Unë skuadrës do i kërkoj Europën, se skuadrat të angulisin mirë në kry që do luftojmë për Europën. Edhe kjo është ideja që lojtarët përgatiten dhe për presionin, edhe pikve, edhe të ambientit dhe tifozave për çdo gjë. Kjo ka kënë ideja jeme. Prandaj unë kërkoj që do shkojmë në Europë. Jo, okay, dakord, brenda objektivit klubit, po fakt është që çdo kush mund të kërkojë të shkojë në Europë, apo jo? Duhet të shofësh, por kjo... Unë kam besim të skuadat që kënë në besimi mirë, besimi është tjetër, sepse është nuatje profesionale, në raport me investimin dhe në raport me kundërshtarët. Ne e pa me përballin e parë me Partizanin, nuk besoj që ka një diferencë madhe. As më tepër ne ishim superior. Pse mos pretendojnë? Njerëzit menojnë që shtubina flet para kohët. Unë shof skuadën për ditë stërvitje, shof qarë cilësi shkanë, edhe unë jam i bindën që skuadra do e cilë. Aji që është në situ mund të jemun që e shof për në Europë atë skuadrë, jo shtupina që e ka shaf për ditë. Jo, nuk e atakon shtupinë. Mund të jemun në situ që me në eshe me ndoj unë, që mund të jem dhe i gabum, do e vërtetoj koha që kjo skuadrë që më pëlqeu aji shumë, mund them që është kandidate për në Europë. Mund të jemun në situ, jo aji që e shaf për e, ka që i fazë për editore, ka gjithë kohës, e ka me drejtat e besime, po e tha dhe bugur nga nga profesionale që do t'i përpallojnë gjitha, dhe atë e mërak që këti, edhe kundështarin e fort, edhe emocionin, edhe presionin e pikve, ky është kampionati. Shtupina, por investimet kanë kaluar limitet për një klub modest të tillë, kam për shtupin që presidenti është përgjigjur skuadrës dhe tashmë është në këtë situatë, unë e bëra timen, tani topi është e ju. Presidenti ka lënë çdo gjë okej, qoftë në mërkatën, qoftë në formimin e skuadrës, ka lënë dorë të lirë mu bashkë me trajnerin, edhe administratorin, sepse jena tre vetë aty që punojmë. Presidentin e ka lënë dorë të lirë për të ndërtu një skuadrë, si që dina ne. Nëse dështojmë, dështojmë ne, unë i pari, po këtu nuk kam frikë hiç. Nuk kam frikë se dështoj, sepse unë e shof skuadrën për ditë, tre vite, shof potencialin që ka, jena mundu me bë një skuadrë duke fut skuadrë të fort, fizike, shpejtësi edhe teknikë. Besoj që deri diku ja kena rritë qëllimit, por në futbol unë mund të flasë shumë, po fusha është ajo që të regonë. Po pra besimin nuk mund të më mahek asë kush. Jo, mi mirë, dakor të besimi po, por që garantisht... Sa është bugjeti, jam kuriosë, vetëm për këtë sezon? Bugjeti? Pra fërsisht, nuk e duhet vërtet. Bugjeti mund shkojnë edhe 901 milion euro. Më thënë, me këto investime, bravi qovë prezidentit tuj, është gati një bugjet me dalë një ekip kampion. Nuk, aty është... Nuk e të pëtërgojsh pak modest. Aty është një projekt që nuk do jetë vetëm për këtë vit. Aty është një projekt që do vazhdoj me vite tjera. Është bërë stadium i ri, është bërë fusha stërvidjes. Mimi, ato janë bërë që vjetë, ato i dimë. Jo, po flasim për investimin e si vjeqë. Po për projekti sportive dhe financiare. Po për partajnë presidenti për thotë për atë, që ka garanci që do rinë që vjetë, atë a i ka dhënë proba, atë a i ka vetëm komplimente. Ja. Po kur vjen nga brenda në vitë është më ndryshe që do jetë qatë. Po për gjithë një ambjent tjetër fushë të vitë. Po flasë për tjetër që e komplet. Oke, jo. Nuk po flasë për infrastrukturë, ajo ka marru. Në vili po thoshte këtë që në këto shifra është një bugjet ndërtuar me dalë kampion. Po është bugjet për kampion. Shumë korrekt me pagesat. Sepse mund kesh një bugjet, për nuk i e pa të parë. Kjo është një tjetër anë e rëndësishme. Po flasim për këtë pjesë. Fakt është, Shtupina, a është presioni tillë të stafi, presion jo nga presidenti, presion nga investimi, për të arritë objektivin? Besoj që presioni do jetë, sepse kur një skuadër nërtohet për pasë të sukses, por nuk pa të presion, nuk mund të punosë aqë mirë sa duhet. Mendoj që presioni është i mirë.
Kush e duron? Sepse qimi në fillim, ku fillove të thë, the që i bre, profesionalisht i bre presion të mirë, pozitiv i bre skuadrës për rezultatin, për rezultatet e pritshme, për tifozerin, për pritshmërit e tifozve. Dhe pyetja ime ishte ajo që anticipoi Gerti. Po juve, si staff, a jeni në këtë lloj presioni të kësaj, të këtij lloji investimi? Është normale që ke presion. Sepse duhet jeni në rezonancë edhe me, me presionin që, ke, që ka skuadra. Unë e di që futboll ka presion gjithmonë, edhe mos të kesh. Po, pikërisht. Mos të kesh asnjë projekt ose mos të kesh një diçka që pretendon presion. Po, nëse do të thotë komplimenta e madh është i minorancës, që është drejtori teknik me gjithë trajnerin. Po pra, për atë po flas. Unë e pranoj parë, po atë po them që kanë më shumë këto. Me logjikë kanë më shumë. Presioni, presioni te këto dy edhe Dorin Bajgjum që do t'ia dalin ban. Ose kjo, ose kryesisht te këto dy se ju logik, ju përfshini dhe përfshini dhe shtupinën, unë do të thosha presioni, presioni është kryesore. Jo, presioni për mua. Po i zanatit ton më pse do bëjmë ne kështu ndarje? Zanat. Po më fol, më fol. Po bëjmë debat, po bëjmë s'ka ne gjë. Tu e le debatin me Ermalin ti, kurse këtu bashkë nuk dash këtë debat. Po ta mështes pra. Nuk më mështet më dakord. Po thosha kët në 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 perceptimin tim presioni qendror është vetëm te trajneri, pastaj zbret tek drejtori, duke qenë se okay, nuk është i vetmi ai autori ndërtimit të skuadrës. Presioni është te trajneri. Këtë desha me thonë. Po, ta vazhdoj. Presje, po kur lojtarët në ekipi bie tjetër kush jo trajneri dhe tani i pranon rezultatin. Të se dim të gjejmë dritë ndryshme. Një pa po ta them unë se çfarë do të thotë futboll, se edhe ti e din shumë mirë. Që në futboll, futbolli, ky sport ka që rëndësishëm që ndjek gjithë bota edhe kudo që je, kjo ta shton direkt këtë lloj stresi apo jo për dal pozitiv, të kapësh rezultatin që do. Edhe në kushtet ka kur trajneri e pranon rezultatin, objektivin, medal kampion ose x rezultat në bazë të punës së një ose tre personave të cilët manaxhojnë lekun dhe afrojnë lojtarët. Pa ndërhyrjen, ka shembull pa trajnerin. Trajneri thon, vjen ti me këtë skuadër që kemi bënë ne? Ai thot po. Përgjegjësia është tre vetave që ka pas Juventusi, ato mosketierët, Mbogji, Gjerau, Dobetega, e kishin ato të tre. E siç e ka që të në që të ikim në Rogozhinë, na bëte ka të shkojmë në Rogozhinë. Jo, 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 do të kemi kështu lutem shumë, më të lutem se s'kam haru. Po që si të del shumë të ikim në Rogozhinë. Po pra të kemi të themi që realiteti, këtë do të thotë këtë temë. Atë këtu ka një kundërshtim që nuk pas kanë se nuk i vim dot në ndim çimit kështu. Edhe jo, më çimit ajo që disi vim në ndim çimit. Ajo ardhi që është ky e ka përgjegjësinë se ta tha vet. Po ka dështi, ka dështu unë i pari. Lojtarë 24 veta e ndajnë atë. Dhe unë do t'i thosha, që nuk është kaq kollaj, dhe po patëm pikë referimin ndeshjen e Partizanit, duhet keni, merrni parasysh në analizë pjesën e dytë të ndeshjes së Partizanit. Se edhe me rezultatin në favor 1-0, edhe humbët me 1-2. Edhe po shkojshin 2-1 për këto. Shkojshin 3-0 vajtet. Kështu që ajo ndeshje arkivohen, nxirren mira të këqija, sepse nuk e keni të lehtë. Jo lojtar, janë lojtar shumë të mirë që keni marrë, komplimente, por nuk është e lehtë kolaudimi, keni hequr 15 lojtar, keni marrë 16 lojtar. Nuk është e lehtë sikur për kësë kuadër është e lehtë marrë. Për asnjëri. Për asnjëri. Shpina duhet të thonë dyre. Atëre prova të para. Se duhet të thonë dyre kur nuk është, kur e ka Tirana, s'ka gjë të sigurt. Partizani ka asnjë, po provat e para, provat e para tregu, të tjerë ti provat e para tregu, të janë në rrugën e duhur. Të tjerë kjo është ide. Ne po flasim për javën e parë, sepse të tjerë ti ndihmon eksperiencën. Ja, po trio. Egnatia nuk e ka eksperiencën e duhur. Tani do ti po Egnatia nuk ka eksperiencën thjesht nga historia që ka. Po nga grupi, nga lojtarët që kanë fushë, nuk kanë eksperiencë. Po sigurisht që e ka, po nuk e ka në fanellore çimi eksperiencë. Po ne këtë po punojmë, nuk e ka me këtë me Tiranën me Partizanin do. Me gjithatë, shtupina në ekipe treja gjithmonë. Shtupina, fakti që jeni te ai pozicion kampion Evropë. Te ai pozicion që jeni edhe si një kopertur për pjesën e trajnerit, mbaj mend Starovën dikur tek Kuksi që ishte një fasadë e fortë, Ermal, lutem, ishte një fasadë e fortë mbrojtëse e cungut, në mos gaboj, më korrigjo, në këtë pozicioni, një kopertur për trenerin, për në krahun tjetër edhe indirekt apo direkt të mbrosh interesat e presidentit. Pra e në këtë halkën që çdo gjë këtu, pastaj e ndan rezultati. Kjo në fakt është problem për një drejtor, por gjithsesi, unë akoma s'kam fillu të kjo
Dhe kjo që thu ti, sepse fillimi, është fillimi edhe... Do të jesh lojtar. Por ideja jeme është që trajneri nuk duhet ta ngacmoj, nuk duhet të ndërhy, nuk duhet ta laçet punojnë, sepse unë shoh mirë se është një trajner i përgatitur, është trajner që e kena zgjedhur vetë dhe duhet të jap kohë të punojnë. Kjo duhet të jap kohë mirë. Shtupin, jam kurioz, tani ti kush e veten? Mbron investimin e klubit apo mbron trajnerin në Kozjatë? Në Kozjatë? Po. Unë duhet, në fillim duhet një të shofë trajnerin se si përnon, sa është i përgatitur, dhe qëfar menimi shkaj për të jetë me rezultate. Do... Në më thënë, ti intereson investimi i klubit? Po, investimi i klubit fillon nga trajneri. Po, ndaj e pak të. Po, s'mund të ndaj. Po, si e bënë të punë? S'mund të ndaj. I ke do t'ja bashkë? Po, unë duhet që skuadra të ecin për para. Po, në qofë se nuk do kesh rezultate, lërgë qofë si... Ashtë normale, është lërgu trajnerin më të majnë botë. Nuk mund, kjo është diçka që nuk mund të ndryshajon. Do i ki trajneri, pra, po si e rezultate, do i ki trajneri, të po kuptojnë. Pra, jo shumë shpejt. Tani, oponencën ja bën trajnerit, apo ja bën presidentit, këtës po kuptojnë. Munges në rezultateve ja bën trajnerit. Oponencën, kujtë ja bën, në këtë moment që ne flasëm, kujtë ja bën, ja bën trajnerit, apo presidentit. Se ti ke një pozicion shumë të rëndësishëm skuadrë. Nga trota që ti këtë bumbun, se e bërë një qimë. Okej, me një gjithë atë shumë. Aji është për lidhjen dhe lartë dhe poshtë. Shtupina, dhe pjahet një muaj nuk duhet të... Mos u përgjigjë nëse. Ja këtë përgjigjë nëse. Drejtori juj, nga mënë kralë. Keni një drejtori të klubi juj? Drejtori sportiv. Drejtori sportiv, po flasë. Do majmë kraun e klubit gjithkohën. Nga cili aspekt? Do bëjë oponens, ka shqitra njerit pse bërë këtë, pse zbërë këtë. Po ata s'mund t'i thamë në ty studio. Me gjitha të, okej, me gjitha të. Ti mos përgjitë e mjetit që si përgjitë e tuja. Ne vitë, të lukat. Po pra, ti e pështë tjetë. Shtupina, fakt është në raport me Blerit i the që kemi zgjedhur trenerin, me koshiencë edhe presidenti shprehur, ka shumë besim, okej, kjo besim është i ndërlidhur pashmangshmërisht me rezultatet, por kanë ardhur dhe lojtarë me ndoshta eksperiencë më shumë se që mund të ketë treneri. Shika, ideja jonë ka kënë që trajneri tjetë, një trajneri që ka dëshirë me punu, unë e kam shprehë dhe mendimin tim që trajneri deri në pëlqenë, dhe kina fillu punën nga trajneri në fillim, blemit janë bërë gjithë bashkë, me mendimin gjithë se cilit, asë një lutarë nuk ka ardhë i vequm, a dikush tjetër, dhe në thënë mërkatër e bërë për bashkë në klub. Edhe kjo është pozitive, me ndojnë për një klub futbolit, për gjithë se si, unë në është e miri edhe në këtë zënatë dhe nuk mund t'i di shumë gjana, unë e pranaj. Okej, e pranaj shumë gjana, por gjithë se si, ato që unë mënoj, do i zbatojnë skuadra, do vazhdojnë punën dherin të fund. Mirë, ndjekim pak edhe një gjithë shkëputur nga intervista me presidentin Demrozi që transmituam edhe për para një muaj thjesht edhe vetëm me objektivat që tashmë ajo dihet, ajo është publike me këtë investim në vili e theksoj, referuar shifrës që tha drejtor Shtupina 900 dhe 1 milion mund shkoj bugjeti i Ignatjes, i një skuadrë të tilën superiore, nuk është mund tjetë skuadrë me emër modest, po bugjeti është në nivele më shumë se sa të konsiderushme. E ndjekim. Skuadra vogël, në thojza nuk jemi skuadra vogël, por eksperienca vitit parë në superiore, në bëri që të zbresim edhe me komë tokë, kemi bërë zjedhjet e duara këte bit, edhe sëndojmë Europën. Në me thënë, objektivi primari e Ignatjes e Europa? Objektivi primari është Europa. Bashme të rënjerin kemi zjedhur lojtarat e duar, që nëna kanë bindur, edhe shpresoj që me këte zjedhje që kemi bërë, dhe të kapim Europën. Pasaj, saj përket e kipëve tjera, jemi didhën luft, është gara është dhe gjatë, pasaj kush ka vullnetë dhe dëshirë shkonë dherin fundë. Po të shi emri nuk më varet vetë nga qyteti, emri më varet edhe nga drejtusit që e drejtojnë një ekip. Unë jam i bindur që ne kemi bërë një punë shumë të mirë dhe po vazhdojmë akoma të bëjmë një punë shumë të mirë, por me punë arrijë çdo gjë. Keni edhe një kalendar zjari, Shtupina, pris një Tiranë, nik një Laçë, pris një Shkodrën, për posë Partizanit, po kjo është histori tjetër, s'kesh t'i bësh, okej, do përballen të tëra. Dy nga cmimet fundit, jeni ende aktiv në Mercato, apo kam baruar? Mercato është mëllë, por shumë shpejt do prezentojmë një sulmus, ka që për momentin, sepse do presim diçka një dokument që nga duhet. E kuptoj, edhe kjo një pjesë potente dhe pjesa tjetër në aspekt strategjie, se këtu kemi trajner fakt, është që Europa tentohet nga dy koridore.
ju ta sulmoni nëpërmjet kampionatit apo varet si shkon sezoni? Unë mendoj që duhet sulmuar nga kampionati në fillim, sepse nga kupa thonë që ka neshje pak, por gjithsesi duhet tentojmë neshje mas neshjet, por mendimi im është që duhet i marrim neshjet me rallë, tentojmë aty ku është më mirë, por gjithsesi për mua është kampionati shumë i rëndësishëm. Kampionati shumë i rëndësishëm dhe shumë i idhët. Se kryesisht të përmenda jo pa qëllim këto tre ndeshje të radhës të Ignatjes. Janë ndeshje të forta, thash, unë i respektoj çdo kundërshtar, por në futboll edhe në fush, Ignatja do t'rëngoj që ka vlerë, edhe do jetë aq reale sa unë flas. Aq reale sa ti flet. Mirë, unë të falenderoj edhe për aspektin e edhe një nga smim të vogël dashamirës në studio, se fërë në fund fundit, starova nga, do tentojmë gjithmonë nga kampionati, do shta pjesa e rrugës Europës, nuk është thjesht aq më tepër për një skuadër që mbetet modeste në emër, presisht. Nuk ka skuadër që kur fillon Kupa e Republikës, mos luftoj nga në dy akrat, rralë në herë me ka pas edhe në tentativë, për s'më me thonë 100%, shu që një skuadër që përmen ato shifra në qofë si janë të vërteta, që s'kap se mos janë të vërteta, është një skuadër që me sigurit do t'i luftoj të dyja. Nga ana teknike, kush me ndonë të kundërtën, historia ka tregu që ka gabu. Për të kap një rezultat në kampionat dhe tolerosh në kup, ka qenë ka rezultun për gjithësi negative. Në rastet, referon 20-30 vjetë karierë sa kam, apo ja. Naturisht. Normalisht, jo këto, po është do skuadër edhe modeste, lunë fort në kupa, gjerdi dhe në fund. Kjo është për ta parë, gjithsesi Shtupina, uroj që të bëni ato pikë në këto sfida zjari, për t'i bërë ato pikë, sepse pikët konvertohen edhe me qetësit e stafi, sepse mos marja e pikëve, në nivellet të tila investimi, mund të përkthehet edhe, pasaj do futet presidenti në dilemë, sepse nivellet e tila të investimit janë realisht bashkojë me nivellin ku të thotë që, okej, ka një lloj modestie, se nivellet e tila investimi janë për titull kampion, edhe pse ju në jeni të knajhur deri me Europën. Besoj që shifrat janë të larta për kampionin shqiptar, por gjithsesi aty investohet, shifrat janë jo vetëm skuadër, janë investime në faza përkreditore, janë në shifrat që nuk shkojnë direkt në skuadër. E kuptoj, kuptoj, e marrë vesh, janë edhe të... Investimi klubit. Janë edhe të aksesorve të tjerë, por që të gjitha kanë të bëjnë me rezultatin, me munges në rezultatit. Por e rëndësishma që unë jam një klub shumë serios, edhe jam me faqë që jam pjesat i klubit, në kam shprej edhe ma për para. Por njëzit menojnë nëryshe për Ignatin, por në fund do më thirë një prapë të kjo studia mësë disa koshë. Me knajsi. Jo, me në kemi shëmë në Kuksit, që erdi nga e dyta. Në eksperiencën që ketë, sugjerojt të jeshtë pak më modest. Erdi nga e dyta Gerdi, dhe mas kaq viteve, modestia është virtyt. Mas 4-5 viteve, Kuksin e kemi që nga 4 vitet e para, pra. E qëfë e vetë që unë respektuar gjithë më në shtarë. Ja se po fletë. E kemi skuadër të elitës, po fletë sula, përndaj. Shumë që dhe Ignatje si duhet konë, qofë se pashdonë me atë investim që presidenti kanë menë që tjetoj gjatë, edhe tregusi kërësorë kërë do tjetosh gjatë me i klubë është investimi kërë e bom me pare dhe tuja që bo stadiumin, a i është tregusi kërësorë që do me vazhdu gjatë, edhe me këto ritme është sfide e këtyre, dhe Shtupinës, e trajnerit, e skuadrës, që sa do japin këto, se shifra është konsiderushme kjo që themi, është për kampion, kërë thot Nevili, kërë thot Dardi, kërë thot. Edhe në rrasë e kapi, se Kuksi kapi, që në vitin e parë kapi play-offin. Apo jo? Lidhja... Shtu që, po vazhdo në rezultatet, edhe emri Ignatja, nuk do të duket më Ignatja, po si puna Kuksit, pa ne punën këtë krasirë. Do rritet ato i vire, shkurë, të shkurë në bistet, po. Lidhja që bëhet në këtë rast, sepse e morëm një qik me Ignatja. Ignatja ka bërë një lidhje budget me lojtarë. Duke pasur budget, se kam pas budget dhe ekipe tira dhe s'ka marrë lojtarë. Duke pasur budget, duke marrë këtë organik që ka Ignatja, të lejon të flasi, edhe ndoshtë edhe Shtupina të thotë diçka më tepër, duke pasur parasysh që është vetë brënda dhe shef grupin, duke pasur parasysh dhe ndeshin e parë që qarë në dha neve, të lejon të flasësh që është një ekip që mund të heci për para, ndoshta mund të mos kapi Evropën, por mund të shkoj dhe më lartë, mund të jetë dhe shumë
mi shpëtuar shumë shumë shpejt. Por, po pra, por ajo që është rëndësishme është që buxheti është, ekipi është dhe duke ecur ecuria e Gnatjas sa më tepër do t'japë akoma më shumë emër edhe si ekip, edhe si qytet, edhe si president. Vetëm në një aspekt, në duke se po na ke kuptojnë gjithë, nuk po e paragjykon njëri historinë apo emrin e Gnatja, sepse nuk është paragjykuar askush, siç përmendët ju rastin e Kukësit. Pra edhe ata është realitet ajo në vil. Pra realitet. Ajo është realitet e Gnatja, tash ti do ta thyej atë, do ta vej emrin me i duhet kohë, se nuk e ka emrin për çem. Po mos ja heqni një të drejtën të ndrojmë se ondrat janë pa lejë. Plus si po investohet. Jo, jo. Unë një këshill kisha për shtupinën, modestia është virtyt. Merrni gjërat gradualisht, se gjërat që ju përmendët si vjet, i thatë edhe vjet. Duhet t'jeni pak më sikur. Po ne vil po ti edhe vetëm ne vil që ju me kët buxhet jeni për kampion. Ky nuk do të thotë që ne jemi po lavdroj, nuk un po jap disa këshilla. Modestia duhet të jetë virtyt, sidomos në realitetin e shitar. Ti merr për modestinë, unë merr për ego personale. Kjo është diçka më. Okej, vllati dil thuj edhe jam. Okej, ai dush. Ai thotë si e mendon. Po t'japi këshill, ti merr si dush. E tha, kam si ego personale. Tirana e mbyllëm. Batuta e fundit, por un kam besim me skuadra. Un kam besim. Kam besim maksimal. Edhe me një pikë do jeni të kënaqur? Jo. Jo? Nuk doje modest prap. Okej, okay, mirë, më pëlqen ego personale, faleminderit Shtupina, do të shkojmë publicitet dhe kemi kone mjaftushme për të marrë me reformën e futbolit të trimve. Pastaj sa realizon është punë tjetër, po. Mirë bën që thonë kështu. Po ke këto pretendime. S'do të jesh i kënaqur me barazimin me Tiranë. Okej, okay, dakord, në rregull, ndaj e pyeta për ta parë. Do ta diskutojmë ditën e djelë se ç'do të ndodhë në një Gnatia Tirana në Rogozhin, që është tjetër muzik nga jo e vitit kaluar, duke qenë se disa sinjale i dhave me Partizanin publicitet dhe vim pas pak. Mirë, vim në studio, ndalemi pak, tani në këtë pjesë me Zotin Abdyl Kuriu, shantari i Komitetit Ekzekutiv Federatës Shqiptare të Futbolit, ku do të flasim për një reform të ndërmarë së fundmi nga Federata Shqiptare të Futbolit për futbolin e trimbe, për kampionatet e moshave, U17, U19, kryesisht të dyja, kategori e parë superiore amator, por edhe moshat e tjera, një reformë e cila ka shkaktuar pak kënaqësi maksimale në ato që janë skuadrat e dala jashtë konturit të superiores, dhe e cila si pas atyre nuk ka marrë përgjigjen e dur, dhe jemi në këtë pjesë sot për të mësuar përgjigjen le të themi për të mësuar pset dhe shkaqjet e ndërmarra të kësaj reforme nga ana e institucionit Federatës Shqiptare të Futbollit. Zoti Kuriu, ju e keni ndjekur, e keni kuruar, kuptohet me një grup pune etj., keni marrë vendim komitet për këtë gjë. Dhe në një sintezë të shkurtër, natyrisht do flasi dhe Ermali, pastaj për pjesën tjetër, mund ta shpjegoni reformën e zhvilluar në këtë drejtim që sapo fola. Çfarë indicie shpatët, kujtë jeni referuar dhe pse erdhi kjo vendimarje në këtë kohë? E para do të falenderoj për ftesën që na dha të mundësinë që të prezantojmë reformën që kemi ndërmarr ditët e fundit ose muajt e fundit, sepse ka disa muaj që ne merrem me këtë reformë në funksion të performancës së futbollit të moshave në Shqipëri. Në muajin mars të këtij viti, Komiteti Ekzekutiv i Federatës Shqiptare të Futbollit krijoi një komision të posaçëm i cili do të merresh me reformimin e rregulloreve që kishin të drejtë për të caktuar formulën që përcakton afatet strategjike që ka Federata Shqiptare e Futbollit për të arritur qëllimet e veta, afat mesme dhe afat gjata, që kanë lidhje kanë lidhje me futbollin e komision? Kur na? A kush përbëj këtë komision? Komisioni përbëj nga unë, si përfaqësues i Komitetit Ekzekutiv, Koço Koklima si presidenti i Apollonisë dhe Aldi Topçiu si shefi i departamentit juridik në Federatën Shqiptare të Futbollit. Okej. Okay. Umore para. Mimi, vazhdo, ja, Ermal, dakord, në rregull, do të marrë shkollën e mjaftueshme që të flasi dhe... Jo, me këtë fare, jo, po... Jo, do kjo, po, vazhdo, prëve. Ja, do më thënë, kjo ishte për të garantuar objektive strategjike që ka federata, pra në lidhe me masivizimin, në lidhe me
përmirësimin e infrastrukturës, zhvillimin e futbollit të femrave në Shqipëri dhe mirë drejtimin e klubeve dhe akademive që punojnë për futbollin shqiptar çdo ditë. Mirë, okay, nuk do të të ndërpres, vazhdoj logjikon, por unë të ngacmoj dhe të ndihmoj me pyetje. Pse u prodhua gjithë kjo pakënaqësi? E kam ndjekur në shtyp, e kam ndjekur në opinion, edhe për ta sqaruar. Një pakënaqësi që erdhi pikërisht nga kjo vendimarrje. Po se s'keni dëgjuar kush është pro atyre dhe duhet të shprehni kënaqësinë. Po, unë po ndihmoj me pyetje. Po. E para punës tashi, si çdo reform, sigurisht që do të ketë edhe pakënaqësi të veta. Ne ishim bindur që do ketë pakënaqësi. Por qëllimi madhor që ka federata është zhvillimi i futbollit dhe ardhmja e futbollit shqiptar. Dhe gjatë tyre muajve ne kemi bërë konsultime gjata me specialist, me përfaqësues klubesh, me grupe interesi për të vjelur dhe idet që kanë ata për këtë reformë. Dhe ajo që ishte më rëndësishme, ishte që të gjithë bashku ishim në një mendje që përmbajtja e kësaj reforme do të jetë jetike për të ardhmen e futbollit shqiptar. Jetike? Po, kjo ishte një vendim... Por ka cënuar disa... Kjo ishte vendim që ishte në konsensu me gjithë grupet e interesit, specialistët e federatës, specialistët që punin në për akademi, drejtues të klube, drejtues të akademive, që reforma do të ndihmojë dhe është etike për të ardhmen e futbollit shqiptar. Tu ishim gjithë në një mendje. Sigurisht që gjatë rrugës nuk kemi qenë në një mendje, por gjithsesi ne kemi marrë vendimin që kjo reformë të aplikohet që në start të këtyre kampionateve dhe arsyeja që ne e kemi bërë këtë reformë është për t'i garantuar një të ardhmë sa më të mirë futbollit dhe klubeve shqiptare. Mendoni që kjo do të adopsoj futbollin e bazës? Absolutisht jo. Sepse ne në këtë reformë jena mbështetur kryesisht të klube profesioniste që ne quajmë kategorinë superiore dhe kategorinë e parë. Qoftë edhe në akademi që nga Federata Shqiptare e Futbollit kanë marrë status special. Që do të thotë? Që do të thotë ata plotësojnë gjithë kriteret për të qenë në të ardhmen klube profesioniste. Klube profesioniste. Sigurisht që edhe sot që flasim, mund të ketë problematika qoftë klubet, qoftë dhe akademitë, por ne kemi lënë një afat kohor 5 deri në 10 vjetë që të implementohet kjo që platformë e cila mendojmë që do të japë rezultate pozitive. Megjithatë, një reformë e tillë ka diskriminuar akademi dhe klube. Sa qëndron kjo akuzë? Thashpa, ka prodhuar pakënaqësi, pakënaqësit janë konvertuar në akuza, dhe akuzat kanë rënë mbi institucionin, pra në aspektin e diskriminimit. E një prej, do të gjejmë dhe Ermalin që e kemi në skuadër të përherë, por në rastin konkret, është një nga të larguarit, por sa qëndron akuza e diskriminimit? Unë mendoj që ne nuk e kemi diskriminuar asë një klub dhe asë një akademi. Për kundrazi, kjo reform hap rrugën, jo për klubet profesioniste, por çdo akademi e cila e ka projekt zhvillimi i futbollit të fëmijëve, që ta ketë rrugën e hapur si mas orientime që jep kjo reform. Pra, kjo është e reform, thash, që do implementohet 5 deri në 10 vjet. Po. Që klubet edhe akademit që kryesisht punojnë çdo ditë dhe kanë investuar shumë para për zhvillimin e futbollit, për infrastrukturën, edhe ndërtimin e skuadrave, e kanë rrugën qelë, nuk e pengon njëri. Që do të thotë, 5, 10 dhe 10 duhet përmisojnë ato të metë dhe dopsi që kanë, që ata i dinë më mirë, dhe e kanë të ardhëmë për para, e kanë rrugën qelë. 5 dhe 10 vjetë këto ekipe nuk do hynë në superiore, ke lafin. Si? 5 dhe 10 vjetë këto ekipe që janë preashtuar, nuk do hynë do të në superiore. Po s'kina preashtu njëri. Po janë preashtu. Ku s'kina preashtu? Dgjo. E para njerë që ta marim, se ta Gerte që do flasë dhe unë. Unë do flasë në fillim për atë që unë drejtoj dhe punoj. E para ju e keni bërë pagar. Dhe çdo lloj reforme, apo çdo lloj gjëje që mund të bëhet kur cënon garën e kampionatit dhe të gjithë këtyre skuadrave, të paktën duhet t'i japësh një vit deri në 2 vjet kohë për t'i rregulluar këto gjëra. Ju e bët vetëm me një mbledhje,
që ju në një muaj dhe morët vendim dhe nxorët gjitha. Kjo është e para. Pa garë nuk ka asnjë, sepse ato ekipe deri më sot, duke përfshirë të gjitha këto ekipe që janë jashtë apo janë brenda, edhe këto që 10 që janë brenda, kanë bërë një rrugëtim të gjatë dhe kanë shpenzuar lekë të gjithë të pjesa tjetër, duke filluar tek fushat, tek ato pak fusha që kanë, në qoftë dhe me qira që si kanë marë, tek trajnerët, tek baza materiale dhe tek shumë gjëra të tjera që kanë ardhur deri këtu ku janë. Dhe sot ti i heq pagar. Kjo mund të bësh. Si heq pagar, s'e kuptoj. Si heq pagar. Pagar. Pagar e ta kuptosh ti çu thot, që ne kemi qenë një grup për 20 ekipesh në superiore dhe sot je një grup për 10 ekipe superiore. Pra ti mund ta bësh, ti mund ta bësh një gar shumë të bukur, që ti ishte, pasaj se çdo të ketë reforma më brapa do ta them unë si e mendoj unë, që mund të jetë gabim. Atëre, kjo reformë cënon gar. Një sekondë, një sekondë. Jo, jo, cënon gar, po si s'bëhet me gar? Si s'bëhet me gar? Çdo, jo, jo, nuk quhet reformë kjo, se kjo cënon gar. Prandaj s'quhet reformë. Cënimi i garës edhe UEFA ta jep 2 vjet, 1 deri në 2 vjet. Lajmërojeni, këto janë e para njerëz që ne nuk dim. Mund nuk ka thritë mbledhje që janë pjesë e superiores për 54 vjet. Pra historia e shkollës mjeshtrisë futbollit, ju ma keni qytë klub, ma keni qytë vetëm me një mesaj, që thot klubi juj, unë nuk jam klub zotëri, nuk jam asë shoqat, unë jam shkolla e futbollit, e ndërtuar në 1968, dhe derim sot, nuk ka rënë një herë nga kategoria, është shkolla superiore, që kanë zjerë kuadro, që nga ky burri që ke këtu, që është quhet Suleman Starova, dhe duke filluar nga sekretari i përgjithshëm qytetar, që quhet Ilir Shulku, duke filluar nga shoqëria reale që do na çohet nga varri që ka thënë luftë të shkollën për këtë punë, për të nxjerrë lojtar, për të formimin e kësaj, duke pasur parasysh kulturën e përgjithshme, specialitetin futboll dhe furnizimin e ekipeve tona, që ne e kemi bërë deri më sot në 2022-shin në mënyrën më të mirë. Unë pse duhet të hym pikëzim? Jo unë, po shkolla. Sepse pse për atër të këtyre duhet të jesh në për atër të fu... jo për atër, për atër të sulës jo jo për atër jo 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 për atër të historisë futbollit jo jo po duri duri kotësh për atër sepse nuk e prek për atër të historisë futbollit ti ke ekipe që ke vënë superiore që kanë 3 vjet që janë ndërtu për atër atyre 3 vjetë do ti jo për atër të gjithë lojtarëve që kanë nxjerr kjo shkollë për atër të gjithë furnizimit që kanë nxjerr kjo shkollë sot në ekipin normal sa ekipe sa ekipe ka gjashtë ekipe 6 ekipe po 6 ekipe në strukturë në strukturë 6 ekipe. Sepse... Kam 200 veta, 200 Nesa veta, 200 veta, 200 veta kam. Dhe 200 veta i nuk i ketin të kë klubi atje ku është, apo të kë Denacionali, apo të kë Akademia, apo të kë Partizani, apo të kë tjetër, nuk ka rëndësi. Jo, ty pra jo. Një pra pa tëre më s'fol, ne përfajsoj unë, jo e më s'fol fare. Më s'fol fare se këtu jemi të sënu, jo pra dhe debatit. Këtu jemi të sënu neve, dhe do flasë unë. Kur të maroj unë, do flasë shti. Atere, në qofë se ke për të shtu ditë shka. Një konsensus. Erman, Erman, me qëtë si. Koa duke se në lejo të avashdojnë te. Pra tjetër. Ska fillu akoma me thonë se kush është reforma, unë po kuptoj pavarësisht se çka kanë thonë. Jo, nuk e di tash ta marr unë se ne jemi jashtë, ne jemi jashtë kësaj, ne jemi jashtë kësaj. Ne jemi jashtë kësaj, Osule. Ai thotë ne japim mundsinë, japim mundsinë kujt? Po jashtë nuk ka njerëj, se janë gjithë në aktivitet. Po edhe një herë më ta marrojmë, Osule, jemi jashtë kësaj reforme, sepse sado që dali shkolla, që shkolla nuk duhet të ishte në pikëzim fare. Shkolla fillon e para se ka historinë e saj në gjithë këto vite. Dhe për sajtë të kësaj historie nuk mund ta shush dot historinë. Shkolla ka, që t'ja tregojmë edhe Ardit, 16 kupa dhe i dyti është Shkodra dhe vllaznia e Shkodrës me 5 kupa. Pra a kupton se sa larg janë, është emblema e ekipeve të qet jam qet shumë qet. Është emblema, një sekond, është emblema e ekipeve të moshave në Shqipëri. Është sot shkolla në kampionatin. Janë dhe tjetër, vazhdojnë, nuk thash gjë unë çfarë thjesht. Pse është shkolla? Sepse ka me fakte, është fakt. Është fakt më të ardhi. Është fakt, sepse shkolla nxjerr. Edi pse, edi pse. Edhe një herë ta them, do ta shpjegoj, do ta shpjegoj, do ta shpjegoj. Sepse shkolla, siç mund të jetë, siç mund të them për një sekond, shkolla nxjerr. Shkolla gjen kriteret. Se s'ka kushka, nuk i kemi fitim kriteret. Pra një minutë, pikëzimi, pikëzimi që është bërë ne nuk e dim, por unë si klub nuk duhet të hym pikëzim fare zot. Okej, ri aty. Unë jam shkollë. Dhe si shkollë, unë nuk hym pikëzim.
Dakor, kam hyrë gjer. Është ndru presidenta, janë ndru kryeministra, janë ndru presidenta federatës dhe shkolla ka qenë po këtu, sepse është ndërtuar zgjendje për furnizim. Okej, pak pauzë, pak pauzë, të lutem, zoti Kuriu, mbetemi këtu, se të jemi të themi të pikëzim. Jo, dorim aty pra. Nëse dim ç'a pikëzim. Një sekondë, nuk e dim. Po flasim edhe tamam më të mirë atë ku është sepse reforma e thamë ne ka dhime kështu. Ja pa ta dëgjojmë. Po tani gjem për të diskutojmë, të diskutojmë. Po të flasim një herë për këtë që kemi ne pastaj flasim. Do ta marrësh kohën. Unë e thash, ne këtë reformë tek kriteret. Ne mbështerut te ato që quajmë klube profesioniste, po, që janë kategoria superiore dhe kategoria parë. Ky është kriteri, kriteri i parë dhe kriteri i dytë është plotësimi i kritereve të licencimit. Më duket edhe ju keni dalë nga Shkëndija. Po. Faktën për ma kujton pra, një, ma kujton një kolegë është klubet dhe akademit që të marrin pjesë në ligën superiore elitare të kampionatit kombëtar duhet të plotësojnë të kriteret e licencimit. Cilat janë? Kriteret e licencimit është infrastruktura. Infrastruktura. Që unë mendoj që Ermali para së tan kohë do të thotë faleminderit federatës që ka bashkëpunuar deri më sot, ja ka lënë dispozicion fushët e terrenet e veta për strëvitjen e ekipeve të shkollës, apo. Faleminderit unë, dgjoj, faleminderit unë i them si shkollë, si shkollë nuk plotson kriterin kryesor. Faleminderit ke infrastrukturë. Edhe një herë, faleminderit unë i them të gjithë aktorëve që merren me futbollin shqiptar dhe faleminderit mund i them dhe federatës dhe çdo njeriu tjetër. Por në 2008-ën fusha e shkollës ministrisë së futbollit është ajo që ka ekipi Tiranës atje dhe ju e quat si federat në bashkëpunim me ministrinë e arsimit në tasaj kohe për ta bërë dhe për ta bërë pjesë të ndër. Jo, pra se ti për të folur reformë, nuk kena ardhur. Po ç'lidhë ka historia? Jo, po kjo është historia, sepse ne e kishim dhe ju na i hoqët zotëri. Tashi që juve jemi kur erdhën tek kjo. Ç'o hoqëm ne, ç'o hoqëm? Te kjo fush ne hoqëm për të se bëhet marrëveshje. Federata Shqiptare e Futbollit me ministrinë e arsimit e ka lënë shkollën tonë tek fushat e federatës ku janë sot. Dhe duke kaluar të fushën e federatës ku janë sot, të paktën në atë marrëveshje duhet ishte që shkolla do të dispozionojë fushat për çdo lloj kohe dhe sa kohë do jetë tek qendra e FSHF-s. Pra, në momentin që këto nuk janë bërë çim kohën e atërshme, apo tashti, i detyruar dhe faleminderit nuk ka pse të them, sepse unë këtu përfaqësoj shtetin. Dhe atëherë ne përfaqësojmë institucionin federatës, ne nuk përfaqësojmë shtetin. Dhe institucioni federatës duhet të bashkëpunoj me shtetin për më të mirën e kësaj shkolle dhe ta çojë në një nivel më të lartë. Siç e ka po ta them unë sot ty, siç e ka Katari që do marrë pjesë në lë. A jeni aktivitet normal? Çka aktivitet? Po trajnë shkalemoj atë. A jeni aktivitet? Aktiviteti jam i preashtu nga superiorja, jam i preashtu nga parë, jam kategori parë. Jam në kategori janë preashtimo tjetër gjë. Preashtimo tjetër gjë. Jo nuk jam preashtu nga kategori parë. Jo nuk jam superior. Tek ajo shkollë ku ke ardhur ti, më thuaj diçka, për çka ke ardhur? Sepse prindërit që kanë ardhur këtu dhe janë 150 prindër i kanë sjellë tek ajo shkollë për sepse është elitë. Një sekondë më. Është elitë e futbollit të moshave dhe duke u përpunuar aty ne nxjerrim lojtar. Ne nuk marrim lojtar as nga pamje. Mësimi do vazhdoj. Ta marrim. Unë nuk marr, do ta them. Do ta them. Ne nuk marrim lojtar nga Partizani, as nga Tirana, as nga Dinamo, as nga Internacionali. Ju keni shitur lojtarë, ju keni shitur lojtarë. Një sekondë. Ne nuk i marrim këto lojtarë. Ne jemi gjithë përfshirës, jemi shkollë me status të veçantë dhe jemi shkollë, ta mbaroj, dhe jemi shkollë kombëtare. Si shkollë kombëtare, zoti Starova, që ti e di shumë mirë, siç jemi neve, ne tani të mbaroj të dajë fjalë gjithë rrethet e tjera, i përpunojmë dhe i nxjerrim. Nuk e kam fajnum se nuk nxjerr Partizani. Nuk e kam fajnum se nuk nxjerr Partizani Tirana. A do ta bëjmë? Okej, okay, mësimi do vazhdoj, sta e gjerim mësimin. Edhe një herë tjetër më zotëri. Mësimi vazhdon. Po pra, mësimi vazhdon dhe stërvitja që do bëhet zoti Starova që ke qenë vet është sepse kuota e njerëzve që vijnë aty në përzgjedhjen që bën, në momentin që ti nuk je në superiore, gjithmonë do shkoj drejt uljes. Duke shkuar drejt uljes, po sepse nga ekipet që kemi neve, nga 6 ekipet,
reforma që përfshin zoti Kuriu apo Federata Shqiptare e Futbollit, që mund të jetë në vetvete, mund të ketë qëllime shumë të mira, por mendimin tim mund të ishte ndryshe, që t'ia them dhe zotit Kuriu. Do vi momenti pavarësisht se pavarësisht se ne na kanë nxjerr pa të drejtë, kjo është ajo që un po kërkoj tash ti. Ka një diçka. Dy ekipe kam në kategori të parë dhe katër ekipet e tjera janë në amator. Nuk mund të kem un, qoftë nga stafi që kam brenda, që janë gjithë me licencë UEFA Pro, që Federata Shqiptare e Futbollit ja ka dhënë, për ta çuar shkollën sa më lart, të gjithë lojtarët e tjerë për ta për amator, rrimën e amatorëve në Tiranë, nuk ka nevojë për ta në amator. Dakor. Kuptove? Ermal Lutën. Shumë e thjeshtë, Sarova. Dakor. Ka një thjeshtë. Po. I ishim te infrastruktura. Tani, thash pra, ne për implementimin e kësaj reforme jemi bazuar duke mbështetur në klubet profesioniste dhe akademi me status special, që plotësojnë kriteret e licencimit. Kjo ishte infrastruktura, thë, e kryesoria. Po, kryesoria infrastruktura, administrata, burimet njërzore që do drejtojnë skuadrat, ekipet e femrave, e tjera, tjera, sepse unë nuk jam pjesë ati komisionit të licencimit. Duhet kesh skuadrën e parë, duhet kesh ekipet zinxhirë, duhet kesh ekipet zinxhirë, e tjera, tjera. Ku? Te akademiat? E kriteret, e kriteret, e pikëzimit. Te akademiat duhet kesh ekipet zinxhirë, femnash? Kushtat detyron të kjo? Kriteret e pikëzimit. Kyt kushta detyron në akademi. Kriteret e pikëzimit tëm të kriteret nga kush? Ore kriteret e licencimit apo pikëzimit i kanë vendosur kriteret në këtë mënyrë. Po pra, pse s'është drejt kjo kriteri? Kriteri femër është për votën e tyre, skuadra është për të skuadra para. Po si gjykon votën e unë ti këtë? Po si gjykon pa gjykoj unë? Komisioni. Po gjykoj unë. Po pse çka komisioni çash? Ne nisë ne. Komisioni thotë është Koça Kokdhima që ka luajt futboll 30 vjet në ekipin kombëtar. Këm thotë biznesmeni. Se e njefti biznesmenin e Liverpoolit. Apo merr ai biznesmenin e Liverpoolit. Çfarë thonë ju? Koça Kokdhima ka bër gjithë jugun për vetë vet. Po çfarë është po një Po ti po flet ti të gjim dylin. Ti po flet. Profesor Kuriu po. Po. Ndërrym kot tash. Tashti, do ta filloj nga Ermali. E para punës së Bashkimit të Federatës me shkollën ka qenë e shkëlqyer. Pra, shkolla ka shumë vite që stërvitet në terrenet që janë pronësit Federatës Shqiptare të Futbollit. Edhe kjo, për dashamirësi, edhe shërbim të futbollit kombëtar. Sepse ajo është shkollë me status special. Por çështja është kjo që nëse ne e mbështesim, sepse këta kanë mision rritjen dhe zhvillimin e futbollit të fëmijëve, ne e mbështesim për këtë histori. Ndërkohë që ajo shkollë shtetërore dhe do t'i trokasi dyrëve të shtetit. Ne punën tonë me ju e kemi mbaru. Ne ju kena mbështet. Si ju dhe gjithë klubet e Shqipërisë dhe akademitë. Me projekte... Me qa projekte kemi mbështet neve? Po topi im. Për çfarë? Për që neve harxojmë rreth 700.000 euro në vit për të furnizuar me topa gjithë ekipet dhe klubet akademike në Shqipëri. Në Shqipëri. Tani e bërmë sa të veçantë për shkollën tonë që po thoni ju më. Si? Nuk e ke bërë për shkollën tonë. Jo më valla. E ke bërë për gjithë. Ju kena po hap dyrët që të stërvitin në terrenet, në ta ke dhënë fushat. Po. Për atë ke llafin ti. Ë? Po. Atëherë profesor nuk plotëson kriterin infrastrukturor. Një pjesë e këtyre, jo vetëm këto. Me gjithatë, ai prapë konsideru si klub profesionist. Si klub profesionist. Ose akademi me status special. Edhe pse s'ka atë që është kriteri bazë. Ai s'ka ku stërvitet. Kush? Pra, në qofë se ne nese, i myllim derën, ai s'ka ku stërvitet. Stop, stop, shumë bukur. Shumë bukur. E tha pra, e tha nese, i myllim derën. Shumë bukur. Nëse, thash, nëse ne do të myllim derën. Erdhët juve një... Nëse e kena myllë derën kërkujt, ja kena hapë dyrë. Erdhët juve një vit për para dhe thatë shkolla do të ndryshoj dhe ju duhet të gjeni fush, se para dy vjetës shkollën ju deshet të amenit vetë, ta kishtë në Varsitë Federatës Shqiptare të Futbolit. Para një viti, mos gabojmë zoti Kuriu, që ta dish, shkolla ka paguar gjithë vitin, ka paguar fëmijët, bashkë me mu bashkë, për të bërë servite në ato fusha që ju i quni që na i keni dhe neve. Mos harrojmë dhe një gjë tjetër, zoti Kuriu, se ndoshta ju nuk i dini, ndoshta dhe ardhi nuk i di, por të gjithë trajnerët e asaj shkolle, të gjithë mësuesit e asaj shkolle qoftë kulturës përgjithshme, paguim për tyrën shkollë, parkingun, çdo ditë.
Dhe ky është një skandal shumë i madh që është bërë shkollës në këto 3-4 vite. Ta mbarojtë më ardhë lutem, lutem. Adi po flas me federatën. Ti ulën në vendin e besimit shumë. Ulën ke parking. Atëherë un po se po më thoni shteti shteti më aty tash. Një sekondë shteti shteti po dalas. Le më tash ta mbaroj unë një herë, më ta mbaroj unë. Ta mbaroj më vëlla, po se kam marrë më vëlla. Po jo më nuk duhet fare. Un po flas me reformën vëlla, ti je pjesë e reformës. Qofse ke qenë ti pjesë e reformës atje, hajde ta diskutojmë. Jo, jo, nuk je interesuar fare. Jo. Dhe ajo që di në reforma, është që nuk ka... Ta diskutojmë. Një sekundë. Reformën se si do bëhet, dhe qatë mira shka, po të këshia shka, a ta diskutojmë. Këtu po flasim për shkollën time. Këtu nuk duhet ndërryshte të shkollën. Jo. Ta shti. Ndërryshte se shkolla jo dhe njërë, fare ajo. Ajo së shkollë. Po e drejtoj unë, nuk e shkollë. E drejtoj unë, më zotëri sot. Unë mbroj interesat e këtyre dhe të shkollës gjithë bashkë. Edhe dy lit vetë. Kam alergji. Po mas ollë shtetin. Po çka shtetin? Si? Më kam alergji shtetin. Po shtetërore, më zotëri shkolla. Është shtetërore, më zotëri shkolla. Ora është shtetërore, më zotëri shkolla. Shkolla është shtetërore që nga viti që ka ardhur. Ne kemi lozur fushën. Dhe i ka rrit, ma jep ti mu mundsinë. Ma jep ti mu mundsinë. Ora merr gjithë ato lekë. Ora zotëri, ora zotëri, edhe një. Ora zotëri, nuk marr në shtet as kush është kontar, mos e kuptoj. Sa na xhep, na xhep hap hapa drejt. Shkolla shtetërore, zotëri, mund të na japësh mundësinë që unë t'i kërkoj shtetit sepse federata nuk e ka dhe ja kërkoj unë. Po s'ka një investim që të shkoj. Në shkollë është vetëm. Po ma jep ti mundësinë që ta ndërtosh. Po ti on menaxh. Ti ato ta bësh reformën më zotëri. Apo do të bëj pa kushtje ti e Tiranës që hajde merr masa për këtu. Prap do na vihet Tirana. Po na me zgjohet që më zgjedh ja Tirana. Prap do na vihet Tirana. Ç'a zgjedhet e hoqet? Zgjedhjet e federatës. Ore bashkëpunimi federal. Bashkëpunimi federal shtet. Bën atë që gjë që bën. Erë drejt. Si ti dalu për zot. Po dalim për zot po dalim. Po të këtë po të themi, këtë po të themi, o shqip ka unë. Nuk e të njëri në rrugë. Qaj do një po dëna vlasë, po qaj po qaj po qaj po ma jetë mërti mu me garë, më zotëri. Një vitë për parë. Po qaj garë do t'jo, reforma është pa garë. Po ta mbaroj, për ta mbaroj, si që ka reforma më. Se donë kampionatë. Se donë kampionatë. Nuk e cënon kampionatë. Po përse se cënon kampionatë? Qaj edhe po t'ka kapu reforma, qaj deri në fund, deri një vit në kategoritë parë. Po? Dilë në zotësi sportive. Dilë në prapë në prapë në Super League dhe jetë po prapë. Po mi pëse së rriti në kategoritë parë? Unë, rrior, kush të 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 Profesor, okay, stop. Edhe atë që edhe që dal. Di çfarë profesor? Edhe që dal. Reformat na i thot profesor Dyli. Unë po di çfarë profesor. Falo, një sekond. Reformat e falsoj atë. Di çfarë profesor? Ja, një sekond. Mos bëj shurmuzin tash ardo. Jo, mos bëj shurmuzin se jemi në një grup bashk. Dhe kjo nuk është e mirë që bëhom bashk. Të lutem. Unë përfaqësoj atë njeriu që vetë fush më fush për të parë një lojtar të mund. Shko ti pra ta shohësh. Po, do shumë bukur e ke. Sepse po të doli. Brenda në Brenda Tiranës. Brenda Tiranës, për të kujtë. Po ku tre klube ke? Kushte ku vetë vetë në një vend ku të shkoj me makinë, mos ikin për gërgje, të vetët ulem në stol siç ka urdhëruar, se kemi qenë ai zotria para me dhe të kukës, kukës nuk shkon dot. Pse në Ballçë nuk shkon dot? Pse në Vlorë nuk shkon dot? Do vinë ta kur do vinë? Ore e di si e ke, e di si e ke ti këtë. Ti e ke 10 klube, po zgabojmë zotë. Po, po, 10 janë super. Ta marrojmë burrin dhe më mes ti po bësh zhurmusin e burr. Ai ka ardhur nga komiteti ka bërë reformën, po ti zhurmusin. Këtë s'po ta kuptoj tash. Nëse keni gjë për shkollën, ai thuj, nëse kemë mu personale, ma thuj mos stop, të lutem, stop. Jo një minutë, një minutë. Ja, po pyesim tash një sekond. Kemi 10 ekipe. Nga këto 10 ekipe, një del direkt apo jo, kam gabim, dhe një do luaj me grup me të dytin e kategorisë parë. Është saktë kjo? Ajo është bazë rregullores që ekziston për ligën superiore. Është saktë kjo. Është e njëjta, e njëjti standard që është në ligën superiore, do të vijojë deri në kampionatin e 13 vjeçar. Jeta jeta gjë më mësh. Prezva. Bin 2 në 2. Ky është do bin 2 për herë. Po. Dhe e treta do luaj. Po. Jo një me një që keni që e thoni ju. Jo, ne nuk kena thonë ashtu. Ne kena thonë. Çfarë keni nxjerr ju? Ne... Që do dali një nga superioria, e dyta e fundit do luaj me dytën që do të ngrihet nga kategoria e parë. Dhe kjo e para që do jetë këtu, që do dali nga kategoria e parë, do të plotësoj këto kritere që të jetë në 10-ën. Pra i bie që asnjë në këto 3-4 vite nuk mund ta bëj dot kaq shpejt këtë të plotësoj këto pikëzimin që duhet dhe i bie që këto 5 vjet Tjem po këto. Kështu i bimë matematika. Ok, ta gjem, profesor. Edhe herë, ne e kena bërë këtë reformë, sepse shpërndarja e lojtarëve në shumë ekipe, në shumë akademi, na zbe thithin e talentë. Për qëndrimin në 10 skuadra, mendoj që e forcon klubin, edhe nga pikpamja tekniko-taktike, edhe nga pikpamja financiare, dhe nga pikpamja
e thithjes së talenteve dhe e zhvillimit tyre. Oh. Kjo i shërben edhe futbollit kombëtar, sepse gjithë trenerët e ekipeve kombëtare ishin dakord që kjo reformë të aplikohet në këtë formë, sepse e kemi shumë të vështirë të thithim element nga kampionati shqiptar, kur shpërndarja e lojtarëve është në shumë e klube, shumë akademi, dhe shumë më të fortë. Është shumë e vështirë pra për të mbledh. Atëherë qëllimi është ajo që thotë Sula, që ne të mbledhim gjithë në ekipet kryesore që ne konsiderojmë ekipet elitare, edhe të luajnë të fortët me të fortët. Atëherë këtu do të nxjerrën dhe lojtarët më të mirë për klubet, për ekipet kombëtare, do të bëjmë një shërbim shumë të mirë kombit ton. Po shumë bukur. Klubeve tona, performancës financiare nesër të klubeve tona, sepse ne kemi bërë dhe rregullore që mbrojnë të drejtat e atyre që ne investojnë për këto klube. Pra, që do thotë, nesër lojtarët e klubit X edhe Y nuk mund të lëvizin nga njëri klub në tjetër. Do bëhet me pagesë. Po sigurisht, do të bëhet me marrëveshje me marrëveshjen me klubin. Sigurisht që profesor, ato, ju, në këto 10 klube, në këto 10 klube thonë ju. Ju kam në këto 10 klube do bëhet me marrëveshje. Gjitha klubet. Jo, po pse? Po pse një lëvizje që do një prit pra, kam pyetur. Ja, ja, ta bëj. Një lojtar që e pëlqen, po themi Partizani nga kategoria e parë. Do të bëjmë marrëveshje me presidentin ose me drejtuesin e klubit ose akademisë. Për ta marrë klubin e vet, do të bëjmë marrëveshje bashkë dhe vazhdojmë. Po shumë saktë, kjo nuk është problemi këtu fare, nuk qëndron. Problemi që ndron, që ju thatë që ju nuk keni, ne nuk kemi faktorin. Kush e keqe, sipas teje që neve kemi, kena ne nuk kemi faktorin, ne nuk kemi faktorin fushle elektrat, un po flas për shkollën tash. Problema se s'kena arë për shkollën tallë, ne nuk kemi fare lem shkollën tallë. Ne nuk kemi faktorin fush. Tush për të shërbi futbollin kombëtar, por nuk është shkollës. Një sekond. Jo, Ermal, bëri një pyetje, kush e keqja? E keqja është, e keqja është që e para po përshtu shkolla jote. E keqja është në kategorinë e parë. E keqja është te kjo. Është konsideruar klub profesionist. Ta them më mbrapa të shkollën. Vazhdojmë te shkolla do ta. Nuk kemi armë që hallë shkollës së tallë në burr. Kemi jo, kemi armë që hallë të futbollit. Futbolli federata është institucion. Kemi armë që hallë. Kemi armë me që hallë. Interesohet për hallën e futbollit shqiptar. E futbollit shqiptar. E klubeve shqiptare, akademia shqiptare. Atëre, me që kemi ardhur, po pra, me që kemi ardhur, me që kemi ardhur, me që kemi ardhur për Me gjithse, prap, ne kena supportu. Ne që kemi ardhur për qa halet e futbolit shqiptar, më lejo të ashti të flas dhe unë. Në regu? Po mirë, me të shërti që të thëmë. Le të ashti të shkolla, le të shkolla të shkolla. Le shkolla, po të thëmë më mbrapa të shkolla. Po flasim këtu. Ti thua që, ose unë, mendoj unë. Në momentin që ti ke 15.000 fëmijë në të regjistruar, përsa i përket moshave, do të thotë që ti nuk e kap minimumin e masivizimit në 30.000. Në qofë se do kapshe maksimumin në 30.000, do isha shumë dakord që kjo reform të kjo që bët juve të ashti... Po me e për argumente pëse se kapë, me e për argumente. Me e për të themë, për të themë të ashti. Kjo do të bënte shumë mirë duke shtuar dhe ca gjëra tjera. Ose dhe të ashti mund të shtoshit ca gjëra tjera. Sepse reforma nuk është qëllim vetë vete. Reforma është objektiv, si që mund të thuat. Dhe objektivi kapet në momentin që ti hecen paralelisht në dy pika. Pika parë është kjo që thoni juve për të bërë sa më të fort dhe sa më të mirë për të bazuar, dhe pika dytë është masivizimi. Në qofë se ti nuk ke masivizim, nuk e për të pas cilësi. Dhe kjo cilësi vjen, dhe kjo cilësi vjen, të mbaroj Ardi se për më përmë shkëpullë shumë. Gjetë dorën për lëvizë, s'po të po jo më se dorën për ngrejt dorën, ne ullet dorën, ngrejt dorën, më në ndërpret dhe ne, edhe unë këtë flasë është ti të ngrejt dorën, ta ullet dorën, se më duke se në dole nga sharat, në dole të prefse, dhe shumë, për në apot tim, për në apot tim, për ta shti, të mbaroj unë vla vendimin tim, kaj, pasaj ti ma kundështo mu, nuk kam asë problemi. Masivizimi, nga 15.000 veta, të jemi sigur që të shkojnë në 10.000. Sepse, në momentin që ti ke hequr shumë lojtarë dhe ke çuar tek ekipet amatore, ke bërë dhe një boshllëk dhe një ndek shumë të madh. Në qoftë se ke U19-ën sot superiore dhe U19-a A apo B ekipit Partizanit që sot ka 400 fëmijë apo Tiranës apo s'ka rëndësi, ekipet që këto 10 ekipet që do kenë 500 veta, do shkojnë direkt në amator. Dhe ti që ke luajtur futboll gjithë jetës, Sulsarova që ka luajtur gjithë jetës, duke pasur parasysh që ke një grup 25 veta federonti, nuk mund të federosh më shumë.
pjesa tjetër që mund të jenë pak më të këqij, Porti nuk e di kur se sa shpërthen dhe kur shpërthen lojtari, sepse mund ta kesh edhe me 6 mujore në shpërthimin, atëherë edhe mund bësh nga ekipi amator, nuk mund ta çosh, nuk mund ta çosh dot dhe t'i japësh përparësi që të shkoj prapë tek ekipi superior. Pra ti këtu humbet. Të gjithë këto që kanë bërë, duke filluar nga Shkodra, nga Basania, nga Pepa, nga këto që kanë bërë investime në gjithë këto vite dhe ti ke çuar në amator, nuk ka nevojë më që të bëjnë investime dhe të hudhin lek duke pasur parasysh që s'kan asnjë ekip dashur grup. Dakor, ra këtu ti, këtu ti e shuan reforma, reforma nuk ka lidhje me çështje. Po, dy lidhje tani erdhi. Reforma nuk ka lidhje me çështje emrash. Po. Emrat i ka përcaktuar një komision, quhet komisioni i licencimit. Tani, Ermali thotë që kjo reformë që kena bënë thotë do zhdukë futbollin amator. Për kundrazi. Kjo reformë është bërë për futbollin amator. Për kundrazi. Një nga shkollat kryesore. Neve, duke fryrë dhe jo futbol amator, ligat superiore, me numër skuadrash, që kena bo? Kena zhduk futbollin amator. Sepse, 20 skuadra, liga superiore, e 19 veçare, 20 skuadra... Lëtësojnë më shumë 19, 17... 20 skuadra, liga... U 14... Po, kamenati 17... Ku shkojnë? Jo, 20 skuadra, 15... Ska logikë, të dimë se po fisin të tre... Po fisin të tre Me logjik duhet ishte, me logjik duhet ishte. Superioria, po e pranoj logjikën. Me logjik. Spritja poshtë. Jo, jo, superioria u 19. Superioria u 18. Superioria u 17. U superioria u 16. Kjo do të ishte logjika. Që të kishte gjerti. Si të ishin, si të ishin, ka 20-30, po këshu pra, ne kena ardhë në ne erdhëm në konkluzion, sepse duke fry struktura, duke i bo burokratike, ekipet elitare, ne po zhdukshim futbollin amator. Një nga arsyet që ne bëm reformën, ishte që të kemi kualitet, klubet forta, akademit forta, që të përballen me njëra tjetën, që të kemi produkt cilësi, por njëkohësisht edhe të japim oksigjinojmë futbollin amator, sepse nuk mund të luajnë gjithë botën, e dite që gjithë botën nuk ka klub profesionist që ndeshet me akademit. Akademit gjithë botën e satelitet të klube profesionist. Dy grupe me 10 skuadra Super League në vijnë. Ishin 10, struktura vjeçme. 3 ekipe, 10 skuadra, 30 ekipe të tjera ishin kategori e partë. Ndara në grupe me strukturën e tyre. I bje 50 ekipe. Si vjet janë 10 Super League, 14 janë kategori e parë, 24. 26 skuadrat e tjera, skuadra, jo emra, skuadra, kalojnë në zonat rajonale. Dhe qa bëjnë? Kjo shmanga tronfizimin e gjithë datë lindjes unët, e grupmoshës unë 19. I vashkon një zonë rajonale, në disa zona rajonale, dhe ke futbol të luajtur se ti nuk isha më në 19 AB, unë 19 AB, ti nuk isha më, dhe lojtarë, nuk isha më, nuk i gjeje dot, nuk i grupoje dot. U 17 AB, nuk i kisha më vjetë, po si ka ndje kur dot, Partizani unë 19 AB, Tirana unë 19 AB, ty po tankohet Tirana, të ka shumë tankohet, Tirana Partizani, unë 19 AB, Tirana Partizani, Tirana Partizani Dinamo, internacionali, nuk ka, nuk ka, s'ka pasur. Akademia. Asnjëri s'ka pasur. S'ka pasur 19, kam luajtur. S'ka pasur asnjëri. Po kam luajtur. Mezi ka pasur. Kam luajtur. Mezi ka pasur skuadër. Kam luajtur, vëllai, kam luajtur. Okej, po të them që ne kemi jo, jo, po janë numër shtruar baza 26 skuadra që këto janë zona të reformës këto. Dhe shtuar baza e ato të mia të reformës do ta shoh vështir për një vit e dy vjet se sa do jetë amator. Ne pse themi që ka vetëm pa kënaqësi. Unë dëgjova drejtorin e Akademisë Vllaznisë. Sot, jo më lartë nga sot, e kam kërkuar 4 vjetë para këtë loj struktura, po themi që është pjesë e cilësisë mirë Vllaznia. Ne të gjojmë vetëm pak në ajsira, pa tjetër që do kryet idea, sigur është katastrofë, është e parë. Okej, Neville. Dhe nuk është fare e vërtet, më falë Neville edhe njërë të fundit, nuk është fare e vërtet, kjo pjesa e që thotë Ermali, një skuadër do hyë, nuk hynë të tjera. Do hynë, si që ka qenë struktura, dalin dy, do hynë dy, vetëm se skuadra që hynë sportivisht duhet të këtë plotësoj kriterë. Po si plotësojnë do të pra, po të them dhe jetë. Po dori atje, po si plotësojnë. Po atë e dori do të dhjetë atë. Po dori janë, po të jetë. Jor do hyë ajo që ka kriterë. Do dyre treta që ka kriterë. Po pra, po atë të thema, do dyre treta, do dyre katë. Në vilë. Unë do të thërë kush është e vërteta do e përcaktoj koha dhe besoj që reformat gjithmonë bënë për të pasur zhvillim.
Tani shumë akademi mundet edhe të preken, është si puna revolucionit, sa rove përmëndi pak që tha që ka dhimbje kjo puna, por në kur ka revolucion, e vërteta është disa grupe interesi preken. Pra janë disa grupe interesi edhe humbin. Rëndësishme është që masa e gjërë do fitoj apo jo. Qeveria e futbollit është një qeveri e votuar dhe ka drejtën për të marrë vendime edhe reforma të hartojë ligje. Dhe në momentin që është votuar, këta njerëz janë votuar, kanë drejt të vendosin. Siç edhe qeveria shqiptare, Këshilli i Ministra, harton ca ligje dhe nuk pyet asnjënin. E veç çmimin e naftës. Kaq lek, jo, ta mbaroj. E veç kaq lek dhe s'do të di. Kalon parlament, nuk i bësh ashtu siç thotë ti. Urdhra? Qeveria e kalon parlament, nuk i bën ashtu siç. Po pra janë votuar. Kur janë për punë reformash, kalon parlament. Bravo. Po pra dhe çmimin e sheqerit të vajt e vendos ai, e vendos leja për jap, parlament e kalon. Jo se ka pasur. Po se kalon pra parlament për leja, më tani më diskutim me ju. Po ta mbaroj. Ja, ta mbaroj. Profesor. Ta mbaroj. Profesori nuk ka frikë asnjëherë. Ja një minutë, po. Në momentin ku nuk e pyet popullin dhe nuk e kënaq do ditë palë dhe qeveria shqiptare është votuar që të hartojë ca ligje. Po kështu tani Federata e Futbollit. Edhe Federata e Futbollit do të bëjë këto gjërat. Tani pse dikush e mendon, nuk e kam marrë malin fare, që ka vajt kategori të parë dhe quhet i vetë përjashtuar apo i përjashtuar, kategori e parë konkuron valla. Të gjithë këto klubet që kanë nuk kanë infrastrukturë, si mund të zhvillojnë këta fëmijët? Edhe këtë unë nuk e kuptoj, nuk e kam mermalin për sëri këtu. Pra unë duhet ditë... Ma dhe mermalin të kjeshti, të themu... Një pa të mbaroj, pra, mermalin. Po të mi më të themu, në. Po të anis, më qofë se ti du me u kap me mund, do të themë, ku i gje 15 vjeqarë ati, se ti 16 fillo futbolin këtu, ku i gje këtu, ku i gje ato, pra i merë nga disa klube tjera ati ato. I merë nga disa klube tjera. Dhe ku do i qosh? Ma në shkollë. Dhe ku do i qosh? Do i qoj të ekipet e kush? Të ekipet e para. Te këto ekipe, superiore që ti po i bë. Komunitet, çdo ditë, pranë çdo zyre bashkie, pranë çdo zyre qeverie, ore na bën një fush. Na bën një fush me bar natyral se po bërtasim bar sintetik dhe po na rrem ne që po zhvillojmë kalamajin nëpër bare sintetike dhe nuk dim që po zhvillojmë futbollist natyral të vërtet. Po të bërtasin ata njerëz që unë jo, unë jam trajner, nuk merr me politikë. Jo, pse se bëjnë këto? Ta bëjnë ata që duhet ta bëjnë. Tani unë po shoh që ky masivizim i tepërt nuk na lejonte të zhvillonin cilësi dhe cilësin do ta bëjnë klubet që investojnë para, klubet elitare. Po elitare do investojnë para, se nuk një privat nuk investon dot ai shumë para, se ku do të çojë? Pra, si thotë Ermali, do të çojë diku tjetër. Ermali nuk ka qenë kundra kësaj. Unë kam një gjuhë për herë të parë Ermalin. Po përqendron cilësin me sa kuptoj unë dhe masivizimin. Ka lidhje kjo me masivizimin. Ore, edhe një herë. Të lutem, mbaro me një logjikë më të eksperiment. Të lutem. Një eksperiencë e marrë. Ora, kam flasim me radhë. Të lutem. Ta mbaroj me logjikën time. Po përqendrohet cilësia. Ky është gjykimi im dhe masivizimi, pra futbolli amator po shtrihet në bazë shumë të gjërë. Kështu e shoh unë. Por të gjithë duhet bërtasim me forcë. Shteti shqiptar na ofroi terrene, falas dhe na mbështesim në bashkëpunim. Është reforma pozitive. Për mua gjithmonë ka gjithmonë progres, që ka dhimbje do ketë se s'bën. Po, profesor, se ndërpreva e sulun. Tani, jam shumë dakord me atë që tha Vili, por vetëm në një rast nuk jam dakord sepse ne kemi 3 muaj që punojmë për këtë reformë dhe kemi bashkëpunuar thash që në fillim me grupe interesi, pra me president klubës, me drejtues akademish, me trajner, specialist, njerëzit specialist federatës, trajnerët e ekipeve kombëtare. Jo, jo, prit. Po jo, ky është fakt, duhet ta pranojmë. Ai konkluzioni ka qenë që neve kështu nuk vazhdojmë dot më. Edhe ai e pas ka shpreh shumë bukur, nuk e di intervistën e përfaqësuesit të klubit Vllaznia, por kjo është kërkesa ka hershme. Që duhet reformë, sepse sot futbolli është edhe bëshë edhe... Dhe modeli që afrohet, a që të shumë e thonë unë për ta mbështetë në vind, ishte që unë një gjovë në fillim një grup njerëzish, pasaj një gjovë palën tjetër. Sepse u hyrin mes një penalti që do gjuhet në lëvizje, në dërmjet gjithë reformës që do bëhet, që kur e një gjovë në fillim, po ku e ka pakte, e ka në shpikë, jo, se modeli Lombardis që i përkom si përfaqës metrë katërorë Shqipëris, e një vëndi që ka futbol super zhvillum,
që ka marrë komplet kjo. Është në bashkëpunim me Federatën Italiane, ajo që deshë me thonë është kjo, se kemi dhe kena dhe disa pika tjera. Ermali nuk ka lidhje me reformën. Ermali ka lidhje me shkollën. Po të shintin dalë dhe kemi reformën. Kemi dhe disa pika tjera. Po, që do thonë. Po, flasë vetëm për shkollën, vla. Ti këtë nuk e kuptu. Këtë s'kam kuptu. Po, se, për andaj të ashtë cendërynë. Me gjitha flasë, unë për flasë për shkollën dhe ti më thumë prapë shteti. Ti nuk e po të të kuptu. Për shtetin duhet i flasën për ligë dhe sportin e njërë. Pasaj ti flasën për të njëndim, kur jemi dhe shtirë. Ate për federata, jo ti, ate për federata. Edhe unë e kam bërë, edhe unë e kam bërë, e kam thënë. Ajo që është problematika më e madhe, që ta dish ti, është që ne na kam preashtu, thosë se nuk kemi fushë. Kush ka preashtu? Jo, jo, të ka kryeshtu, komisioni i licencimit. Po pra, komisioni i licencimit, da ka ullur nga superioria, thot, sepse nuk ke fush me pikëzimin. Unë si shkollë... Ske skuadër të parë, ske skuadër femrash. Unë si shkollë jam e formuar këtu e 54 vjetë vetëm për këtë destinacion. Dhe mua nuk më duhet as skuadra parë, as skuadra tjetër, sepse unë nuk mund të, po ta marroj Marburi dhe, sepse unë nuk mund të ndryshoj ligjin e shtetit, ose duhet mbyllet shkolla, që ta dish ti, ose nuk mund ndryshoj dot ligjin e shtetit dhe ligjin paraundërsitar, për të ndryshuar strukturën e shkollës, për të vendosur femna, për ta çuar ekipin në kategori, për të bërë ekip superior, për të bërë ekip 12 vjeçar apo për të bërë këtë. Ne kemi këtë destinacion, dhe si ky destinacion që kanë nxjerr dhe është i provuar që sot në klubet superiore ka më shumë se 20 lojtarë që luajnë nga shkolla jonë, që janë të ndihmuar, se ne nuk i majmë për vete, ju aqojmë këtyre klubeve. Si, i jepni, kështu i ndihmoni klubet Superligës? Po, kush ka ardhë, ka marrë gjithë. 5 lojtarë ka ekipi, 5 lojtarë ka ekipi i Partizanit, erdhi i mori, vjet ishte për dalë në kampion me 11-at, dhe kishte 4. Kur ka ardhë, Laçi ka marrë 4, ka ardhë, ti ke marrë, të gjithë vinë dhe shkollë, destinacionit. Ju gjenerogë një gogja të ardhë, rola, në skemi të ardhë, rola, ne japim pa lekë, kemi të lirë, zotëri të gjithë. Kush ka ardhur dhe ka marrë, vi njëri që të thotë që unë ka marrë dhe ka pagu. Ermal, ka dhe një diçka referuar asaj që tha Nevili. Pse duhet të jenë gjithë profesionistë, të s'kuptojmë. Ta them unë. Ta them unë tashi. Do t'jap, jo, të lutem, të lutem. Do t'jap Nevilit, një pyetje që të më japë përgjigjen. Në qoftë se unë zoti Nevil, në qoftë se ti je drejtor, ti drejton një institucion. Në rregull? Do të bëj një përgjigje që do ta mbyll gojën pastaj dhe s'do flasësh dot më. Jo, jo, ti drejton. Një shkollë që s'ka laboratore, Ministria e Arsimit e licencon atë shkollën apo jo? O, ne vit ta mbaroj pastaj do ta pyes. Shkollë profesionale. Nuk ka as laborator. Gjithë kanë laborator. Do mbyllet me çelës, nuk ke. Ore, mundet që ta afrojë se kemi një mbaroj edhe një herë. Mbaron filmin. Tash ti ja përgjigjen pse. Ne kam unë me. Ja ja përgjigjen pse. Me reformën e bukur. Ta ja përgjigjen. Ore, unë shkollën e dashuroj më bukur. E dashuron, ti mund të ja përgjigjen unë. Erdhë ti. Dashuroj se ka prodhuar gjithë fjalë futbollistëve. Ma dheti mu këtë një vit përpara të më thosh në qoftë se ti zotëri nuk e ke këtë këtë ekip, nuk do ta bësh këtë. Jo. Atëre këtu ma hoqë të drejtën çim fillim. E dyta. Po nuk e thash shumë këtë. Ta mbaroj pra tash me që sfas ka laborator. E dyta. Ta gjente shteti. E bënte se bënte. E dyta që është akoma më shteti tata. E dyta që është akoma më kryesorja. Po pra ta gjej shteti. E dyta që është akoma që ndihmon gjithë dhe që jep. E dyta që është akoma dhe më kryesorja. Që po themi dhe po flasim bashkë për këtë. Në momentin që neve e pranojmë këtë reformë, çfarë dëmi bëhet shkollës? Që t'ia shpjegojmë edhe ardhit. Në momentin që ne në momentin që reforma i ka shumë të mirat e veta, që i ka, dhe hapet tek baza, dhe bëhet kjo pjesë që bëhet, dhe ti thua dhe sulshtarova me drejt, edhe ti me drejt e keq që shkolla do vazhdoj, apo jo? Nuk është gjë e keqe që do jetë kategori të parë. Më thuaj ti mua për të ardhur tek të luajtur në shkollë, amatorë, pse duhet të vinë nga Lezhë? Çfarë është amator kategori të parë, normal lutem. Nuk jam amator. Dy ekipe kam unë, zotri, 1-17, 1-19. Po një sekond. Shkolla vlla ka një organik. Ka kaq mësues, në momentin që ti nuk plotson numrin dhe e nxënësve,
të gjithë të mësuesit dalin jashtë lojë, ta mbaroj një çik, në momentin që ti i ke në amator 4 ekipe, pra e bi 3 çereku i shkollës, kategori 2 ekipe, pra, dhe 4 i ke amator, po të them. Ato që janë amator, pse duhet të vinë te shkolla ime, për çfarë syje? Që të marrë një klasë, që të marrë një gjinë, që të marrë një gjinë, që të zhvillohen. Po patjetër, pse te gradat e tyre nuk zhvillohen për çnafër? Sepse ke gabim. Ato vinë në shkollë sepse shkolla ka qenë elitare. Dhe nxirrte lojtar për të nxjerrë në pa fëmijët e shkolla. Sot vazhdoi tjetër. Nuk kanë 150, nuk kanë dalon as kushtet elitare. Stop shumë mendoj. Kjo shkollë ka edhe një gjë. Par 10 dorin Champions League dhe kishte kriteret për UEFA-n, sot se ka kriteret për federatën. Reforma nuk rrotullohet rreth shkollës. Jo, unë e thash për veten time. Reforma ka të mirat e veta, ka të këqijat e veta, i ka për ato. Do ta shohim skuadra, ka minimal me ekipe që janë skualifikuar mbas komisionit të licencimit. Dhe referuar dhe asaj që tha Nevili, paketën e licencimeve nuk e dikton ligji sportit, po e bën federata futbollit. Profesor. Tani, unë dohet thoje që futbolli profesionist ka nevojë për ekipe profesioniste. Po. Dhe ekipet profesioniste shërben për mirëritjen e lojtarëve, jo për shkatrimin e lojtarëve. Kështu që duke fokusu në 10 skuadra, ne mendojmë që forcojmë ligën profesioniste dhe elitare dhe kështu i bëjmë një shërbim shumë të madh edhe klubeve sportive, edhe lojtarëve dhe ekipeve tona kombëtare. Të kam ndjekur profesor që në 240 akademi e shprehur që mbi 95% e tyre nuk kanë infrastrukturën e duhur. Të shik, Nevili, Ardi, Ermali, janë njerëz që janë në terren për këtë arsye. Jo, ekziston si shifër, ekziston si konstatim. Ne jemi, po sigurisht. Po. Ne jemi sot në krye qytetin e Shqipërisë që banon 1 milion banor. Aha. Edhe më thuaj ti mua se sa fusha kemi. Pra, kemi akademin internacionale që ne i këna dhënë status special se plotëson kriteret e licencimit. Kemi akademin e Bushit që ka në dispozicion për 10 vjetë dy fusha atje dhe plotëson kriteret e licencimit. Respektojnë dhe do të asistojnë duke ndihmuar edhe në infrastrukturë me projektin 100 fusha edhe ato akademi që kanë investu pare nga xhepi vet, nga djersa vet, nga sakrificat e veta, për të arritur objektivet për të qenë ekipe elitare, pra, ekipe profesioniste, kështu që kjo është detyra jonë, mision politik, nuk është mision për të ndarë se kush janë mirë dhe kush janë këqit, ato i ndajnë kriteret, jo ne. Ne bëjmë politika zhvillimi. Edhe për të viju, neve në të reformë, këna bërë dhe incentivime për ekipet e kategorisë parë, të cilët do të fusin në formacion lojtar nga mosha 16 deri në 21 vjeç. Për kategorinë e parë. Për kategorinë e parë. Pra, edhe kjo është ekip profesionist, e konsiderojmë si ekip profesionist. Pra, çdo skuadë që fut lojtar 270 minuta deri në 450 minuta. A është modeli 16? Që është pa diku ky model? Për një sezon apo për sa ndeshje? Ta dish që çdo shpikë që bën shqiptar është shëmtut. Kështu që ne gjithmonë kena marrë referencë edhe eksperiencën ndërkombëtare, sigurisht Italinë që kemi dhe më afër. Ju para prakisht e thatë diçka që unë do ta vëj më mbrapa. Të lutem, edhe një herë 270 minuta për 450. Ne kemi bërë një për një ndeshje, për një ndeshje. 2001 deri në 2000? Si 2001? Datlinja 2001? Jo, themi, po themi, rasti konkret, Dinamo, po? Në qofse, në një ndeshje, fut lojtar të moshës 16, dhe 21 vjeç, po? Që zbashku, bëjnë 270 minuta. Në një ndeshje? Po, 270 minuta. Pra, si të fus 3-21 vjeçar, si të fus 3-16 vjeçar, duhet bëjnë të 3 nga 90 minuta këta, bëjnë 270. Jo, gjithë zbashku, po themi. Po, pra, na 16 dhe 21. Që bëjnë 270 minuta. Ka koeficient një 16 vjeçar me një 21 vjeçar? Koeficienti i një 16 vjeçari mund të jetë. Se unë mund të luaj me një 3000 lek vjetra minuti. Jo. Koeficienti vështirësisë. Po nuk është njësoj. Koeficienti, pra. Koeficienti i një 16 me një 21. Nuk po sulmojë, duhet. Shikoj, mos e fokusoni dy. Kjo është shumë e rëndësishme. Nuk më kuptove, nuk po të ndërpres. Është pjesë e reformës. Bëjeni të qartë për publikun se me të dy me sekonda bëni të qartë publikun. 16 vjeçar. Pa. Është i barabartë me 90 minuta. 21 vjeçar i barabartë me 90 minuta. Pa. Dhe 20 22 vjeç, 20 si bie 19 vjeçar
90 minuta. Pra un, si të fusë 16 vjeç, si të fusë 3-21 vjeçar, mu më barazohen 207 minuta. Për mua nuk është korrekt. Se kjo 16 vjeçari duhet të ketë koeficientin her 5. Është 5 vjet më i vogël dhe un rrezikoj investimin dhe objektivat sezonal të klubit. Ne vini thotë, nëse 16 vjeçari bën 90 minuta, do të marrë më shumë lekë se 90 vjeçari. Do të me 31 vjeçar pra, po detyrim. Ne nuk e kemi bën detyrim. Po nuk është detyrim, nuk është detyrim. Po jam dakord. Ti fut aty. Kam dy lojtarë të ekipit kombëtar U17. Po zime emra se nuk e shef tamam, nuk është detyrim valla. Do i do ato lekë. Federata ti e pra, o pasi. Është korrekt, mund të bëhet më mirë. Po mirë, çfarë? Po pse mund mos bëjmë më mirë? Pse kur e kemi mundësi për të bërë më mirë? Po mirë, bra. Po mirë, më mirë. Po ne nuk kemi. Unë nuk po them është keq. Po mund të bëhet më mirë. Po mirë. 16 vjeçari shumëzohet me koeficient X. Qofse në vili fut. 21 vjeçari shumëzohet me koeficient Y. Si federata, ja kundër Kasmollarin. Atëherë për ne ne po se ti do ekipi kontar. Pse futet kjo? Ka i logjik. Po ne prandaj ne ta rregullojmë akoma më mirë. Që të nxjisim klubet që të fusin sa më shumë lojtarë të rinë nëpër skuadër. Sepse ka shumë skuadër që përdorin lojtarë të vjetër që e kanë atë punë për përdorin lojtarë të tjerë. Ore përdorin, kurse neve do të përdorin lojtarë të huaj në zhvillim futbollit kombëtar. Ore përdorin lojtarë të huaj. Ne krijojmë këtu në mundësi financiare që të të nxisim që të fusin lojtarë të rinë. Edhe kjo çdo gjë ka rregullim. Por çështja është që neve qëllimi është të divojmë sa na ba, qëllimi është mundësi dhe financë. Jo, qëllimi është i mirë. Po ndoshta mund të ketë një rregullator më zgjuar, sepse unë mund të shkoj të marr një lojtar tek shkolla normale dhe them, "Mi jep një 17 vjeçar" dhe unë pastaj në bazë incentivimit që ju bëni, unë shpërblej dhe Ermalin dhe kështu ne fillojmë dhe bashkëpunimin dhe zhvillohet edhe bashkëpunimi. Kjo është qëllimi. Jo. Kjo është qëllimi. Ermali s'po mërzitet mos unë marr të tjerë mirë edhe është qëllimi. Forti me fortin, doni ke forti me fortin. Jo, edhe jo, unë nuk kundërshtoj me të fortin. Forti me të fortin nuk jep njëri me tjetrin, mos kemi rak. Që është një nivel post profesionist që ne konsiderojmë superior, por që do bashkëpunojmë me njëri tjetrin. Atëherë, do humbje këtu. Ky po fiton një lojtar të kualifikuar. Unë do qes, do vazhdoj të qes, po s'ka rëndësi kjo. Si ka qëllimi i flet për ne, flet dyli më mos fisin 4 vet për jo. Mfal sepse i dyli po flet ti drejtohesh me tjetër, tjetër. Ti prapë për çit lojtar cilësor, ke për të qit se zbo. Ore është kohë. Ore ne punojmë për çit, nuk ka rëndësi. Po, si do punojnë gjithë klubet për çit lojtar. Pra, unë nuk e di, ishe i qartë në shpjegimin që bëna. Shumë i qartë. Pra, neve nxisim ekipet e kategorisë parë me incentiva financiare, në qoftë se në skuadrat e tyre fusin lojtarë nga 16 deri në 21 vjeç, që të përmbushin kohën 270 minuta deri në 450 minuta së gjithë së bashku. Profesor, më shuaj një... Besoj që kjo është një nxitje që bëjmë neve për klubet e kategorisë parë, që të nxisin futjen e futbollistëve të tri që nesër do të shërbejnë edhe ekipe kombëtare siç tha Ardi, do të shërbejnë edhe se kategoria parë është edhe një paradhon për kategorinë superiore. Apo jo, do përgatisim edhe futbollistë të ardhëm për ligën e nivelit superior. Është fund superior. Apo jo. Tjetra. Po. Në këtë vit ne kemi shtuar një ekip ose kemi startuar me ekipe çifte duke i shtuar kategorisë elitare. Pra, 19 vjet elitare të superiores dhe kategorisë parë. Kena fut ekipin e 14 vjeçarëve. Vitin tjetër do të fusim ekipet e 16 vjeçarëve. Një vit për te do të fusim ekipet e 18 vjeçarëve. A, kjo që thash unë. Kjo ishte një kërkesë që neve kshu kjo quhet reforma e ekipeve kombëtare. Sepse e kishin të vështirë me marr lojtarë që i skadonte afati kohor, edhe shpesh herë ata vishin vështërsi për të zgjedhë lojtar për ekipet kombëtare. Pra, edhe kjo është risi. Kështu që unë mendoj që profesor më shumë risia fundit është ajo që Sula prehu para pak sekondash, është që në kampionatin e 13 vjeçarëve ne kemi hequr garën sportive. Ne kemi bërë një kampionat rekreativ që fëmijët shkojnë të kënaqen. Nuk ka pikëzim. E kuptoj. Jo, ka pikëzim, por ka pikëzim edhe fair play. Mund të ketë dolçënusi, fair play. Ka fair play, ka dënime me kartona për prindët, për lojtarët, për trajnerët, do të thotë që shkojnë minus, pra mund të marrësh plus se bën e gola, mund të marrësh minus se
shave, ofendove gjyqtarin ose prindin. Ose mërzit babi që nuk lutë të çunë sa duhet. Ose shane fynet. Pra, nuk do të ketë pikëzim, siç e kemi në kampionate të tjera, por do të kemi... Nga 7 deri në sa? Deri në 13. Deri në 13 vjeç. Edhe ky kampionat do të organizohet në formë të tillë. Edhe për këtë kena pas mendime kundra. Mund quhet turne? Jo, kampionat kombëtar. Por edhe për këtë kena pas kundërshti nga i pjesë dërmuese e kolegëve. Keni pasur kundërshti në komitet në vendimarrje, profesor? A bëni një sekondë, një sekondë. Sot në emision, sot më falni në kursin B, kishim një përfaqësues nga Kanadaja, i cili tha ne në Kanada e kemi deri në moshën 17 vjeç, apo jo? Që kemi pa pik. Po diskutoni në federatën më bërë këtu? Si? Diskutoni në federatën. Jemi jo, i kemi diskutuar. Pas se po themi për këtë se ka zëra që dungarën, po, ka zëra që nuk dungarën. Profesor, atëherë, Sule, nga eksperienca jo, nga jo që ju shifni në për terene, sepse jeni më afer, s'po them për ju, po Ardi, Ermali, ne aty kena pa fenomenet që diqme, që fëmijët moshës 13 vjeçare, qajnë, fyën, ofendohen nga kushdo. Ato që janë ke shkallët... Fenomeni joni dhe i Kosovës që është përmen... Atëhere, është pjesë e prindërve. Ne kena mendu që të bëjmë një kampionat që pikës pari të jetë dëfrys, që fëmijët vinë të knaqen e në rakë pari. Moshën 13 vjeçare. Po, sigurisht. Po. Edhe kena mendu një organizim të ri që do të bëjmë 3 pjesë nga 20 minuta, që çdo pjesë do të filloj me një penalti lëvizje për të dy skuadrat, përfundon pjesa e parë, në pjesën dytë do të hynë gjithë lojtarët që kanë qenë rezervë. 8 plus 1 e para, 8 plus 1 e dyta. Edhe ajo do të filloj si pjesë me penalti lëvizje, do të përfundoj lojën, dhe pjesa e tretë do bëhet 10 plus 1. Okej, mirë, mos mbetemi këtu. Mos mbetemi këtu. Profesor, lutem mos rrim te 13 vjeçarët sepse është një histori që jo, se ka dhe një detaj, se kuptohet më bukur kjo, Gerdi. Detaj. Kuptohet se ka është pasivitet i madh 13 vjeçarët. Edhe detaj fundit. I fundit, në qoshi fundit. Po. Detaj fundit është që dalja nga kategoria e 13 vjeçarë është kondicionuar me kampionatin e 19 vjeçarë. Pra, ai që del nga kategoria me 19 vjeçarë do të marrë me vete dhe profesor, patët mendim zë kundër, një sekundë, Ermal të lutem. Ermal, zë kundër për këtë, Ermal të lutem. A do më lini? Patët mendim kundër në komitet, profesor, dhe ka të vërtet që kësaj reforme i është imponuar Koço Kokdhima? Pasi, unë mendoj që Koço Kokdhima ishte pjesë e komisionit, ka dhënë kontributin e vetë, si që dhamë edhe në tjerët, edhe bato që bashkëpunun me ne, një për cilëve kemi këtu të pranishëm, sepse pashi, ne në Shqipëri jemi, funksionën këto gjëra e bëri këtu e bëri, a ishte vendimare kolektive, e këto po të pyes. Ishte në bashkëpunim, thash, me gjithë aktorët e faktorët që merën me këtë punë, dhe në Komitetin Ekzekutiv nuk pati asnjë kundërshtim, për kundrazi, ju dukë shumë interesant historia e incentivimit të futbolistëve të rinë në kategorinë e parë dhe kampionati kombëtar që do zhvillohet për 13 vjeçarë. Më duket e cekë në fillim, po të ripyes prapë në mos gaboj, përse ju supozojmë një reformë të tillë i dhatë volum intensiv për ta bërë që këtë vit? Të falenderoj për pyetjen. Dhe jo duke pritur këtë vit, të ta prisim një vit. E të seku prap dhe Ermali që tha pse s'më dhatë kohën një vit, tha. Të falenderoj për pyetjen. E parë, një futbolist, 13 vjeçar, ose 14 vjeçar, nuk mund presi një reform e cila është në kohës gjatë e 3 dhe në 4 vjetë. Sepse në qovë se ne fillim reformën sot, e marim mas 4 vjetës, a i është 18 vjeç, edhe e humbi mundësin për të qenë një sportist i kualitetit lartë, i sportist i kategori superiore, etjera, etjera. Pra, kjo reform u bë e shpejt, sepse hum, 4 vite kohë, qofë se ne e bërë në mënyrë graduale, atëherë neve
një gjenerate që është sot 14 vjeç, mas 4 vjet ashtu bën 14 vjeç. Një vit do ta shtysh nuk do kishte asgjë të keq. Do ikte një datë tjetër. Po çfarë do rregullosh ti për i vit? Po çfarë rregullosh për i vit? Do rregullosh infrastrukturën ti për i vit. Ne ty të kena pa me dashëmërsi më të madhe. Se s'ke infrastrukturë. Nuk ke infrastrukturë dhe të kena hap dyert. Edhe kena fut, edhe kena fut në ligën profesioniste. E treta, po në akuza shumë të rëndë në shtypin shqiptar në mënyrë disinformuese. I drejtohet qeverisë shqiptare që ne po shkenim ligje. Ç'është ligje kena shkenë? Kush është drejtu shtetit shqiptar për ligje? Unë kom lekët lexu ke gazeta Sport Express që ti drejtohet. Ti mund të lexosh çat dush, zotëri, dhe mund të thush çat dush, çat themun. Ti më dëgjove mu këtu që të thash unë ty për ligjin? Atëre, un jam drejtu edhe presidentit, jam drejtu edhe sekretarit përgjithshëm. Shumë mirë, po. Bravo, të Federatës Shqiptare të Futbollit dhe nuk mora asnjë përgjigje. Sekretari përgjithshëm më dha atë përgjigje që më dha dhe falenderoj shumë mirë. Pastaj un jam në drejtim të një shkolle që më kap siç je ti, një sekondë, rregullat janë për ty. Siç më kap, siç të kap dhe ty. Ç't shkatrojmë gjë reformën e për ty. Shkatrore, jo më jo. Po se kena shkatruar, më të kena ndihmu, të kena mbështet. Edhe një herë, edhe një herë. Dhe unë arsye që ti thon, dhe unë kam 200 prindër që më kanë ardhur mbi kokë dhe kërkojnë që të marrin fëmijët dhe të ikin sepse janë të prekur nga kjo reformë. Dhe unë kam hierarqi përpara meje dhe varem nga ministria e arsyes. Jam i detyruar unë ti bëj thirrje edhe ministrisë së arsimit, edhe shtetit. Që t'i gjej zgjidhje. Po në momentin që shteti. Çë ligji kena fyer? Nuk e kemi zgjidhje, s'ka lidhje ligji këtu më vlla. Tash çfarë shkruajnë gazetat, çfarë themun? Ti apo më dëgjon mua? A jemi live bash? Po për çfarë? A do dëgjojnë gjithë? Un po them edhe një herë tjetër. Ku kena prek? Ku kena prek? Ku kena prek? Nuk e prek, ke prek historinë më vlla. Çë histori? Historinë e shkollës më. Po çë? Historinë e shkollës më që ka qenë gjithë ato vite është në superiore. Ajo histori e shkollës nuk mund ta shush, kanë dalë gjithë ato trajnera, kanë dalë ligë elitare, por janë ligë profesioniste. Ta mbaroj të lutem. Me gara sportive s'të ndalojnë njëri shkollën atje. Dhe ajo që bëre ti është që në qoftë se unë jam për ashtu për kriterin e kësaj fushë që ti thu, nuk keni fushë, ne mund ta kishim rregulluar një vit përpara dhe sot do ishim në gjendje tjetër, ose s'do ishim fare, por do ishim shumë të rregullt sepse do ishim në fushë. Po pse s'e ke bëu deri më sot? Pse s'e ke bëu deri më sot? Pse s'e drejtu shtetit shqiptar, kryeministrit, ti thua, unë jam shkolla sportive që kam të histori 1 2 3, kam nevojë për infrastrukturë për këtë për këtë për këtë. Unë kam shkuar dhe tek infrastruktura e shtetit shqiptar, kam shkuar edhe tek ministria, ja kam kërkuar edhe kryeministrit me që do ta dish ti. Edhe ato s'e bëu as i gjallë. Jo, dhe dy neve që të ndihmojmë ti na akuzon. Edhe tash ti, po ju them nuk po akuzoj asnjë, po them të drejtën e kësaj shkolle çfarë duhet i jepni kësaj shkolle. Dhe e ajo që është kryesoria është që vitin tjetër ne do kemi fushën tonë. Tash ti, pse pjesa që do të kemi? Mama Lena mos bë, tash ti mos bë fjalim. Unë bëj pyetje ty. Pse duhet të jesh ti? Edhe nuk duhet të jetë një nga ato që janë 10 skuadrat të Ligës Superiore, pse? Ore, pse më thjesht të thotë ishte shkolla në Vjeçë? Do ishte gjithë kjo pa kënaqësi? Po të shihim pa kënaqësi është reforma zgjop se jamun. Unë të thash një gjë. Jo, unë të thash një gjë që nuk e kuptoj. Unë nuk fola për asnjë nga këto 10 dhe nëse më dëgjuat, nuk fola. Po për çfarë po fletë? Për kadrin? Ta mbarojmë rezultatin. Unë nuk fola për asnjë nga këto 10, a e kanë plotësuar apo s'e kanë plotësuar kriteret. Kjo është proces që e keni bërë ju. Po unë me këtë. Po ne kemi për detyrë më e bukur. Ta mbaroj pra, shumë bukur. Kush do apoj? Ata mbaroj. Atë flasu. A folet ti? Tash unë e di që Gerdi më ka thonë që unë kam marrë këtu për të prezantuar platformën. Tash ne s'kena ardhur këtu me ngjyrë malin me fol për radhë shkollës. Platforma prek. Malin të thashë që kemi respektuar, kemi pasur shkollën, kemi pasur shkollën. Kemi hapur dhe infrastrukturës, i kemi dhënë topa, do të japim tash uniformën. Kujt topa? Ha? Mund ke dhënë topa, e ke dhënë gjithë saj më vllai, po projekte të tjera dhe dy profesor. Po çfarë ne? Po pse? Tash që të them, po kena dhënë pra 700.000. Po duket topa e ke dhënë gjithë këtyre ekipeve vetë. Po pse kena bërë gabim pra? Shumë mirë më ke bërë, kush tash? Profesor. Tash është 1 milion euro për projektin fanelle i. Ha? Uniforma. Ja në forma tash. Tash më që e mërzitu mos. Tani, arbitrat i paguajmë ne. Terrenet ku luajnë ekipet i paguajmë ne. Pra topat i japim ne, uniformat ne. E ne qëtëm këqi kësaj punë, ne doka me shkatru këtë punë. Tu bëhet fjale për historinë e futbolit shqiptarë, nuk bëhet fjale për historinë e shkollës. E reformë shërbet futbolit shqiptarë. Historia shkollës nuk se vjetë me historinë e futbolit shqiptarët? Historia e shkollës.
Nuk është lidhë në historia futbol gjithëtar, po ke dalë vetë atyri. Gjithë kjo histori, gjithë të histori keni dalë nga kjo shkollë, mërë, e interesit. Ore, ku e cënu ti, mërë, ku e cënu, mërë, ku e cënu, mërë, po që thoni, po më thuj mu për bëjpyte, mërë, po publikisht për të bëj, ku e cënu. Unë nuk duhet tysha fare në pikëzim, kjo është mendimi. Pse s'du tyshti? Po, si shkollë që ka këtë nivel dhe ka këtë masivitet në 53 vjetë, në këtë histori, me këtë zhvillim, nuk do të kisha ju. Kjo është pjesa që po të themu të kaqë, pjesën tjetër, se kë ke futi, me pikëzimet e tuja, nga gjagu, nga djersa, dhe nga puna vetë, ato do t'i ve, do t'i ve kënë ngarë me kriterë. Profesor, sepse më thej që më keftuar për këtë punë, po besoj minutat t'i dhash të plota për të folur. Nuk është se të ndërprerje të vogla, risiti the nëse ke për të shtuar për sëri në kohë jemi akoma nuk në shtrëngon, por fakt është që, naturisht, Ermali e fokuson vetëm tek shkolla për shkak se është cënuar pjesa po, ja thash për reformën, fola, në rregull. Reformë politike, po, e cila do tjetë për një kohë gjatë në shërbim të futbolit shqiptar. Për këte jemi dakordsu, thash, me gjithë aktorët dhe faktorët që marrin pjesë në zhvillimin e futbolit në Shqipëri. Pa me president tubesh, me specialist, trenerët e ekipit kombëtar, specialist të departamentet ndryshme federal në shqiptarët të futbolit, një nuk është se pam një ëndër të bukur edhe nesër shku me aplikum, ato e firmosëm dhe e vullosëm. Qa mesaj i ke për të paknaqurit, e përjashtoj Ermalin se foli? Paknaqurit duhet mirë kuptojnë, sepse kjo është një reform që i shërbet gjithve. Ata nuk janë përjashtuar, e kanë kohën e durë në dispozicion që të plëcojnë këto kriterë që të licencojnë se klube profesioniste edhe i kanë dyrët qelë. Kjo nuk do të thotë që neve, edhe ata që i kena licencu, i kemi me kriterët 100% të plëcuar. Por prandaj, tha që në startin asajt, ne jemi bazuar dhe mbështetur në tek reforma të klubet profesioniste, sepse ata kanë garanci në bashkëpunim, kanë infrastrukturë, kanë burimin njërzore, kanë administratë dhe investojnë për futbol. Kjo është arsye. Kjo pëse do i penalizoj tjerët? Ne e thash, ne investojnë për projektin topi im. Uniforma ime, po. Paguim gjyqtarët, organizojmë kampionatet. Kena morë përsipër dhe paguim dhe terenet ku do luhet kampionatit kombëtar. Të shikë këtë e bëjmë për penalizu futbolin shqiptar, apo për të ndihmua ose për të mbështetë. Jemi ndoshta federata vetme në Europë që bashkëpunon me partnerët e vetë, klubet sportive, me akademit, për ndërtimin e infrastrukturës. Nuk ka federatë në Europë që bën fusha, përveç federatë shqiptare të futbolit. Edhe kryeqytetit që ka mangësi në drejtim të infrastrukturës, ka gatishmërinë plotë, ka derën qelë, dvi të kërkoj bashkëpunimin tonë për të hyrë në projekte 100 fusha. Fusha pengon. Një dhjithë du të bëj shkolla Ermalit. Bëj kërkes, gjetë terenin se ku e ka, ne vim bashkëpunim dhe rëzën fushën. Ja u rritën kriteret. Por, të ashtë që gjithë përgjësit, nuk i ka federatë. Federatë nuk është Ministri i Ndërtimi që ndërto fusha. Federata e ndimon. Ofron mundësi dhe ka mekanizmat e vetë. Sepse e di vëshërsin që kanë klubet dhe akademit. Dhe për të sqaruar ajo e fundit, pak të nështë njëti regulli superiores, të zbresin dy, hypin dy, diska e ti, pak të në për këtëse Ermali ishe keqin informacion. Një informacion ishë që si të e mund. Përsa një zirë një zirë, si thot dyli të njëse, nuk po e kuptoj. Dyli se di pra tha. Për si se di pra tha. Si për se di, e tha pra e di, o se di. Ti të shi e nëzhej ka i shumë sa që pëthumë se di. Unë të thash që dhe të përdojrë dhe njëti standart që përdojrë për ligën superiore. 2+1. 2+1. Atere do bjen 2, që ta digjojmë gjithë, do bjen 2 dhe 3-ta do luj me të... Me të 2-ta dhe me të 3-ta. Me të 3-ta, jam me 2-ta, sa 2 dojnë direkt. Do përcojnë kushtet e licensimit. Vetëm se duhet të kenë kushtet e licensimit. Natyrisht, në qofë se nuk i ka kushtet e licensimit e para 2-ta, do i ketë e 3-ta. Po në kese për fushti, gjetë të renin... Po jo, duhet të ketë e 2-ta, do i ketë e 3-ta e 4-ta. Për të mbyllur, po. Për të mbyllur, e diku është në cia, këtu nuk ka të priashturë, dhe. Këtu janë të licensuar në për kategoritë për kace si pas kategorizimit që ka bërë komisioni i licensimit. Pik, maroj. Moron beshe, moron. Shekot që ta zgjasim më. Mirë. Shekot zgjasim më.
Një reformë e tillë ka provokuar debat, në fakt, me gjitha dhe prandaj dhe prezenca e Zotit Kuriu në studio, antari Komitetit Ekzekutiv, ishte më shumë edhe në aspektin e sqarimit si një zë bazik nga Komiteti Ekzekutiv, apo nga institucioni që lançoi këtë reformë, shoqëruar edhe me argumentimin se pse u insistua të bëjë këtë vit, duke qenë se skemat të tilla, apo reformat të tilla, gjithmonë i përkasin vitit pasardhës, por Zoti Kuriu shpjegoi faktin e moshumbjes viteve për futbolistët e moshave dhe prandaj u insistua dhe u bë praktike faktike që të nisë nga ky edicion. Natyrisht pjesa e pakënaqur sikundër e tha Zoti Kuriu, por edhe pjesëtarët e panelit duke përjashtuar Ermalin për argumentet e tia, fakt është që nuk ka të përjashtuar në një reform të tillë, natyrisht ka pjesët e niveleve superiore dhe kategoria e parë. Pjesa e garës së këtij viti do të bëjnë ndryshimet përkatëse, kam përshtypjen dhe ky vit do të inkurajoj më shumë, jo vetëm klubet e kategorisë parë që rrugës të plotësojnë ato kritere që i munguan. Sepse edhe kjo përpos garës. Po sigurisht. Tashti ne nuk mund të vazhdonim më siç ishim. Kishim prak, kishim klube elitare 20 kategori 19 vjeçare, 17 vjeçare të tjerë, edhe neve, po nga shqetësimet e bazës, e terrenit, marrëm indice për të bërë reformën. Sepse luajnë në kushte që në fushë që nuk plotësojnë kritere, luajnë në kushte të këqija, stërvitën në po të njëjtat kushte. Atëherë kjo ishte një indicë shumë e rëndësishme që ne të bëshim një reformë që ishte domosdoshme. Thash, ne i shërbim futbollit kombëtar, federata bën politikën, shërbim futbollit kombëtar. Sigurisht që çdo reformë ka edhe ato dhimbjet e veta, por gjithsesi asistenca e federatës për çdo klub dhe akademi do të jetë maksimale që ata për afatet që janë vënë të jenë në dispozicion të futbollit shqiptar duke u planuar në ligën profesioniste. Mirë. Dhe një shtesë të fundit projekti i topave ishte 1 milion euro. Ishte një lapsus që bën unë, sepse thash shpar 700 mijë euro, por gjithsesi 700 mijë euro është vetëm për futbollin e fëmijëve dhe 300 mijë euro tjerë janë për futbollin elitar. Elitar. Pra gjithsesi është 1 milion euro. 1 milion euro, projekti topi im. Okej, okay, natyrisht është lançuar dhe projekti uniforma ime për setet respektive ku është lançuar që prej muajit korik. Mirë, kaq për sot, natyrisht hapësira e smërkurës na jep edhe minutazhin dhe komoditetin minutazh për të prekur tematika të tilla, pjesa e trinjve shtelpsore në fakt meriton edhe puntata të tjera sepse kemi të bëjmë me jo vetëm me maksimizimin, por edhe me bazën dhe themelin e asaj që ne prodhojmë dhe shohim në superiore. Do takohemi ditën e diel bash. Profesor Kuriu, faleminderit. Faleminderit për prezencën në studio në Neville, Suleman Starova, Art Beari, Ermal Tahiri. Natyrisht, okay, mendimi ndryshe do ekzistoj, është gjë e bukur dhe oponenca, po kështu, pak nejsi ka, por jeta vazhdon, futbolli vazhdon dhe ne vazhdojmë me skaner. Takojmë dielën, miru pafshim.